Mirëmëngjes të gjithëve të dashur miq, ja ku jemi sërish së bashku në Dita Jonë, në programin që shpresoj të bërë zakonin mëngjeseve tuaja nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes edhe një herë nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, mirë se keni ardhur në këtë program. Sot është ditë e martë, data është 23 korrik dhe këta janë disa prej titujve dhe të ftuarve që do të kemi sot në Dita Jonë. Sot në program do të jemi bashkë me zotin Aldo Bumçi nga Partia Demokratike, me cilin do të bisedojmë për zhvillimet e fundit brenda kësaj force politike, e cila vijon aktivitetin edhe në ditët më të nxehta të korrikut. Do ta pyesim zotin Bumçi mbi planet që Partia Demokratike ka për vjeshtën dhe nismën e re për vetim të brendshëm, e cila u bë publike këtë javë. Ai do të jetë me ne rreth orës 8:30. Balet maestro Leonard Gjokaxhi dhe prima balerina Ledja Sulaj na bashkohen sot në studion tonë për të na treguar mbi një 2 javor intensiv trajnimi profesional me balerinë nga Turqia, Italia dhe Shqipëria. Koreografi Gjokaxhi erdhi nga Shtetet e Bashkuara për që në pjesë e këtyre shkëmbimeve intensive me mësues dhe stile të ndryshme baletit, të cilat u kurorzuan me shfaqjen Dancing in Albania. Do t'i kemi këta dy miq në studio në orën 8. Sot në Dita Jonë rreth orës 7:30 do të jemi me kolegun ekonomistë dhe biznesit Angelo Aruni. Do të flasim për tema që kanë lidhje me pushimet verore. Rifillimi i aksionit anti-informalitet është njëra nga temat që do të bisedojmë me Angelon sot, por gjithashtu do të flasim edhe për çmimet që Bregdeti shqiptar ofron këtë vit për pushuesit dhe se si këto krahasohen me ofertat që vijnë nga fqinjët tanë. Shumë mirë dhe për t'i ndenjur besnik kësaj linje të mendimit, pra bisedës që do të kemi sot me Angelo, ne menduam që edhe pyetjen për ditën e sotme, për cilën ju ftojmë që të lini një përgjigje në Facebookun e A2CNN, ta lidhnin pra pikërisht me pushimet dhe ofertën shqiptare. Po, sepse kemi menduar t'ju pyesim në faqen e Facebookut pra në A2CNN, sa kushton të pushosh në Shqipëri? Si krahasohemi ne me fqinjët? Pra, besoj që shpeshherë dhe të tërë vihemi para kësaj dileme kur vendosim për të pushuar, të tërë pak a shumë keni eksperjenca qoftë në Shqipëri apo edhe jashtë saj dhe shpeshherë bëjmë krahasime dhe nxjerrim dhe përfundime. Po tani më mendoj që është arritur një numër i mjaftueshëm verash dhe përvojash në mënyrë që njerëzit të dinë tani të bëjnë dallimin midis çfarë mund të pushohet në Greqi, në Itali apo Turqi dhe se si kjo krahasohet me ofertën vendase. Po pyetja është se kam dëgjuar edhe shumë këto kohë të fundit që njerëzit ankohen për çmimet e larta, veçanërisht në jugun e vendit ku edhe po themi është edhe oferta më e shtrenjtë, por pyesim ju pra sa mendoni se kushton apo sa kushton juve në planet tuaja të pushonin në Shqipëri dhe si krahasohet kjo me ato që keni paguar apo që keni parë se mund paguanit jashtë vendit? Mirë, shumë mirë. Kjo ishte pak a shumë pyetja që ne do t'ju kemi dëshirë pra që të bëni pjesë e programit tonë, kështu që na shkruani. Kujtojmë natyrisht edhe aplikacionin e A2CNN, pra nëse keni dëshirë që t'jeni gjithmonë të informuar dhe të na keni me veten telefonat tuaj, është aplikacioni pra A2CNN, të cilin mund ta shkarkoni dhe gjeni pikërisht pra ja ku e keni këtë aplikacion me A2-shin atje në sfondin e kuq nuk ngatrohet, edhe jemi gjithmonë me ju. Mirë, atëherë për të qëndruar të informuar dhe në këtë fillim dite lidhemi me kolegun ton, me Erion Dushin, i cili ndodhet në studion e lajmeve. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes. Atëherë Erion, linja për ty për të marrë informacionet e para të kësaj dite. Faleminderit. Gongu me 140 vota në parlament si rrallë herë më parë, solli unanimitetin e mazhorancës dhe opozitës 3 vite më parë për të hapur rrugë reformimit të sistemit të drejtësisë. Mbi dokumentin e komisionerit për zgjerimin Johannes Hahn, mbështetur tek propozimi ashtu quajtur hibridi amerikanes Victoria Nuland, u volos konsensusi i vështirë i politikës shqiptare për reformën në drejtësi 21 dhe 22 korrikun e 2016-s. Çfarë pasoi ishte një mungesë e theksuar konsensusi për ligjet e drejtësisë që do të zbatonin reformën kushtetuese. Vetëm ligji i strukturës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit gëzon dhe votat e opozitës. Sot, 3 vite më pas, vendi ende nuk i ka funksionale organet e reja të drejtësisë, ndërsa 2 gjykatat kryesore, ajo kushtetuese dhe e lartë, kanë dalë jashtë funksionit për shkak të seleksionimit nga vetingu të gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistem. Mbi 360 biznese janë penalizuar me gjobë ose janë mbyllur në vetëm pak ditë të zhvillimit të aksionit anti-informalitet. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Delina Ibrahimaj deklaron se nga kontrollet në terren rezulton se turizmi është ndërtimi me sektorët më informal, aty ku do të fokusohen kontrollet edhe në vijim. Sipas të dhënave të administratës tatimore, deri më tani janë kontrolluar në të gjithë vendin 1064 subjekte, mos regjistrimi i bizneseve, punonjës të padeklaruar, si dhe mos lëshimi i kuponit tatimor rezultojnë edhe shkeljet kryesore të konstatuara në nisje të aksionit të dytë kundër evazionit. Në kulmin e sezonit veror, qarku i Elbasanit po përballet me një fluks të shtuar të trafikut rrugor. Hapja plotësisht e autostradës Tiranë-Elbasan ka bërë që një pjesë e mirë të gjithë mjeteve që vijnë nga jugu zgjedhin tunelin e Krapës për të ardhur në Tiranë.
Sektori rrugores apelon të tregohet kujdes me lëvizjen në rrugë, të respektojnë rregullat e qarkullimit, ndërsa bëhet me dije se policia rrugore nuk do të tolerojë asnjë shkelje që vën në rrezik jetën e qytetarëve. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Kosovë mund të mbahen më 8 shtator. Njoftimi vjen nga Radio Televizioni Shtetëror i Kosovës që citon burime brenda presidencës. Kreu i shtetit Hashim Thaçi pritet të nisë konsultimet me partitë politike duke propozuar pikërisht këtë datë për zgjedhjet. E pavarësisht këtij raportimi, presidenca e Kosovës vijon të qëndrojë në heshtje. Nga ana tjetër, të gjitha partitë politike janë vënë në lëvizje duke bërë përgatitjet e nevojshme për këtë zgjedhje. Partia Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës kërkojnë që ato të mbahen sa më parë, ndërsa vendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës po shkojnë drejt konsolidimit të aleancës. Presidenti Volodymyr Zelensky konsolidon pushtetin në Ukrainë. Sipas exit pollëve, ish komediani konsolidon pushtetin duke siguruar rreth 44% të votave në zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Partia e tij, Shërbyesi i Popullit, regjistron kështu rezultatin më të lartë në zgjedhjet ukrainase, që kur vendi siguroi pavarësinë pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik më 1991-shin. Megjithatë, për krijimin e qeverisë do të ketë nevojë për një partner koalicioni. Kaq për momentin. Bashkë ritakohemi pas 30 minutash. Faleminderit Erion, shumë mirë, vazhdojmë ecim më tej, tani besoj doni të dini. Partia e tij, Shërbyesi i Popullit, po në Ukrainë po ndodhin çuditëra me sa duket, por shumë i gjetur për një parti, Shërbyesi i Popullit. Nuk e di nëse ta besosh po. Okej, le të shpresojmë. Dakor, kalojmë tek moti tani. Do të kalojmë tek moti tani, do të shikojmë se si do të jetë moti për Shqipërinë ditën e sotme, këtë të martë, për këtë na ndihmon si çdo ditë tjetër, edhe sot meteorologe jon Tanja Pore. Mirëmëngjes Tanja. Shikojmë një hartë dhe qartësi në qiej. Po, patjetër, në fakt Flasim si pilot tani. Po, tanam. Nuk ka si të ndodhë ndryshe. Sot vjen moti i kthjellët në gjithë territorin shqiptar. Kemi vetëm gjatë pasdites një krim të vranësira lokale në zonat malore më të dukshëm do jenë në juglindje ku krijohet mundësia për ndonjë shi të izoluar, megjithatë pjesa tjetër e territorit mbetet në mbizotrimin e motit të kthjellët. Të ndalemi tek temperaturat, mëngjeset vijojnë të jenë të freskëta, kuptohet referuar cilës në cilën ndodhin, pasi kemi çdo mëngjes deri nga ora 9 apo 10 e mëngjesit kemi hyrje të masave ajrore më të freskëta nga veriu dhe më pas deri në mesditë kemi hyrje e masave ajrore nga veriperëndimi i Europës, pikërisht aty ku ndodhet dhe masa ajrore e Afrikës, e cila është ngjitur në pjesën më të madhe të perëndimit të Europës. Rrjedhimisht do të kemi temperatura të larta në mesditë. Sot presim rreth 38 gradë Celsius në disa qytete të ulësisë perëndimore, po përmendim Shkodrën, Lezhën, Tiranën, Elbasanin, Beratin, po ashtu edhe Gjirokastrën, presim vlera gjatë mesditës shumë pranë 38 gradëshit. Ndërkohë, në pjesën tjetër të territorit mbetet moti i nxehtë, edhe në zonat malore do të kemi, në pjesën më të madhe të zonave malore do të kemi 29 deri në 33 gradë Celsius, diçka më freskët paraqitet vetëm skaji verior i territorit shqiptar për ditën e sotme. Ky është informacioni i motit për Shqipërinë sot. Faleminderit Tanja. Shumë mirë, në rregull, ja ku mësuam edhe këtë informacion. Je gati? Ta marrë tani? Po, merret tani për parë me trafikun sepse është ora 7-8 minuta për të kuptuar nëse ka filluar lëvizja në kryeqytet. Siç kaq vështirë në këtë orare, gjithmonë kemi parë që është lirshëm, por megjithatë e tentojmë. Mos u tutni burra sepse ka trafik të lirshëm, me shikojmë Tiranën, shumica e saj paraqitet e gjelbër në rrugën e saj sipas hartës së Google-it sot në mëngjes. Shikojmë se ka vonesa zonë zotrin në rrugën e Kavajës pra drejtimi për në kombinat, do të shikoni se në disa segmente atje paraqiten disa ngadalësi. Megjithatë, rruga Teodor Keko, Unazare është jo keq tani në mëngjes, edhe rruga Dritan Hoxha normale për këtë orë. Do të shikojmë se vetëm kur afrohemi tek rretullullimi i Shqiponjës pra hasim trafik atje në dalje Tiranës, e gjithashtu edhe në hyrje pra ndërsa vini nga autostrada Durrës-Tiranë. Shikojmë se Dritan Hoxha paraqitet jo keq, edhe rruga e Durrësit drejtim të sheshit Skënderbej duket e gjelbër sot mëngjes. Unaza e sipërme ka disa ngadalësime diku para stacionit të trenit nëse jeni në rrugën Asim Vokshi pra në Unazën e sipërme, por në shumicën e saj kalohet lirshëm. Shikojmë edhe një ngadalësim të trafikut në kryqëzimin e rrugës së Dibrës me rrugën Bardyl pra në Unazë atje tek qendra spitalore universitare Nën Tereza. Rruga e Dibrës
ka ngadalësim gjithashtu kur takohet me rrugën e barikadave. Do ta shikoni të shënuar në ngjyrën vishnje që tregon që mjetet atje kanë qëndruar për një kohë tepër të gjatë në semafor, pra është ngadalësim në rrugën e Dibrës. Veç kësaj, rruga e Elbasanit paraqitet jo keq, tani në mëngjes do të hasni trafik zonën Zotrin nëse jeni në Unaz tek rruga e Elbasanit, pra nëse vini tek 7 Xhuxha atë do të shikoni se paraqitet me të kuqe si zbritja nga rruga e Elbasanit drejt Unaz, ashtu edhe ju që jeni në Unaz duke udhëtuar drejt Lindjes, pra do të hasni diçka si trafik atje dhe tek Bryli gjithashtu dhe kryqëzimi i rrugës Bardyl me rrugën Hoxha Tasim. Veç kësaj, mund të themi pastaj që Tirana është siç është për ditë në orën 7, asgjë tjetër për të raportuar veç këtyre vonesave të zakonshme. Mirë, shumë mirë, pra ishte ky informacion i cili i paraprin informacionit të sportit tani më, sepse është gati Kris Martiro në studion e lajmeve për të mësuar Kris për arenën kombëtare. Kemi informacione për emrin e tij? Aulona, e vërtet, arena kombëtare e cila është drejt përfundimit me shumë gjasa nuk do të emërtohet më e tillë në një të ardhme të afërt. Federata Shqiptare e Futbollit është në kërkim të një sponsori që përfshin blerjen e të drejtave të emrit të stadiumit të ri. Shitja e të drejtave të emrit, siç njofton FSHF, do të ketë një afat minimal prej 5 vitesh dhe do të gjenerojë të ardhura prej 600.000 eurosh në vit. Kompanitë e interesuara do të shfaqin interesin e tyre deri në datën 15 gusht. Edhe Shqipëria me sa duket do të ndjek modelet europiane të klubeve si Allianz Arena në Minga Bayern, Allianz Stadium i Torinos, Etihad i Manchester Cityt apo Emirates i Arsenal në Londër, me të vetmi ndryshim që arena kombëtare nuk është stadiumi një klubi privat. Ndërkohë klubi i Kukësit ka bërë një tjetër goditje të madhe në merkato. Nën kampionët e Shqipërisë pas tratativave të shumta kanë firmosur me futbollistin e kombëtares shqiptare Enis Gavazaj. Ish-lojtari i Skënderbeut sezonin e kaluar u aktivizua me Jenisej në kampionatin rus gjatë fazës së parë dhe më pas u transferua në Bielorusi tek Dinamo Minsk. Gavazaj vjen si një përforcim me shumë vlera tek Kukësi, i cili pas eliminimit nga Kupat e Europës ka nisur projektimin e skuadrës për titullin kampion. 24 vjeçari ka firmosur një kontratë 2 vjeçare me klubin Veri Lindor. Ai ka luajtur gjithashtu në 3 ndeshje me përfaqësuesen kuqezi, të gjitha këto në drejtimin e trajnerit Cristian Panucci. Do të mbetemi tek një tjetër futbollist shqiptar, Ansja Golli vijon të jetë protagonist në kampionatin amerikan të futbollit. Pas golit magjik në finalen e konferencës Atlantikut të Veriut pak ditë më parë, mbrojtësi veteran arriti të gjejë sërish golin. Këtë e bëri në një tjetër finale, teksa shënoi golin e fitores përballë rivalëve të Baltimorës, për të ngritur lart një tjetër trofe në kontinentin e largët. Agolli vlerësohet si një nga lojtarët më të rëndësishëm të klubit amerikan. Ish futbollisti i Tiranës la pas 8 viteve azerët e Karabakut për të nisur aventurën e tij të re në Shtetet e Bashkuara. Këto ishin zhvillimet shkurt për këtë blok të parë sportiv. Faleminderit Kristi. Super gol nga Golli, bravo. Faleminderit Krist, tani do të shkojmë në tutje zonën Zotrin, është koha për të parë se çfarë ka ndodhur në datën 23 korrik ndër vite. Kjo datë në histori është rubrika e kësaj radhe kalendari. Pra kur të kthehemi do të kemi edhe media kombëtare. 1649, Blendi në urbinot i Italis Papa Clementi XI, papa i 243 i kishës katolike. A i vinte nga familja Albani, e cila e ka prejardhjen nga familje fisnike e Mikelaqit, nga Laçi Kurbinit. Papa e udhoi që i kishën katolike për 21 vite rresht dhe rreshtohet i 4-ti për nga vitet në krye të kishës katolike. 1829, në Shtetet e Bashkuara William Austin Burt patentoi makinën e parë të shkrimit. 1903, kompania automobilistike Ford shet veturën e parë. 1942, Holokausti, hapet kampi i ekstraminimit Treblinka. 1952, generali Mohamed Naguib udhëheq lëvizjen e lirë të oficerëve në përmbysjen e mbretit Faruk të Egjiptit. 1967, lindi në New York Philip Seymour Hoffman. Ai ishte aktor i teatrit dhe filmit amerikan. Si aktor kryesor në filmin biografik Kapot, u shpërblye në 2006 me një Oscar. Hoffman ndahet nga jeta në 2 shkurt 2014. 1972, Shtetet e Bashkuara hedhin në hapësirë Landsat 1, satelitin e parë artificial. 1984, Vanessa Williams bëhet Miss Amerika e parë e cila dorëzon kurorën për shkak të fotove të saj nudo,
të paraqitura në revistën Penthouse. 1989, lindi në Londër Daniel Radcliffe, aktor britanik. Ai është i njohur kryesisht për interpretimin e personazhit të Harry Potter, seria e filmave të prodhuar nga Warner Bros. 2004, 11 vjet pas shkatërrimit, rihapet Stari Mos, ose ura e vjetër, në Mostar. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2CNN, tani për të parë disa prej mediave online, do të fillojmë me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi dhe shikojmë dhe titut kryesor që janë në qendër të faqes. Moses Once, vettingu po funksionon, ndër të tjera mund të lexoni drejtësia e re pas 3 vitesh sipas atyre që e votuan. 3 vjet nga reforma kushtetuese, organet e reja dhe të vjetra të drejtësisë ende jo funksionale. Por mund të lexoni gjithashtu në A2CNN, kryemadhi 3 vite më pas, nevoja imediate për reformë të vërtetë në drejtësi. Refuzohen ankimimet e bindjes, patozi Rama mbylli një kapitull të errët, duhet reformë zgjedhore. Porti i Vlorës përfundon terminali pasagjerëve, dyfishohen kapacitetet. Elbasan, apeli i policisë, zbatoni rregullat e qarkullimit rrugor. Qendrat e internetit ndalohet hyrja e fëmijëve të pashoqëruar. Dhe Federata Shqiptare e Futbollit fillon procesin e shitjes së emrit të stadiumit të ri kombëtar. Kolegji zgjedhor pranon kërkesën e Partisë Socialiste për shpërndarjen e Këshillit Bashkiak në urën vajgurore. Por në brendësi të faqes mund lexoni gjithashtu Poli drejtësia, shtëpia e re e 3 institucioneve të rëndësishme. Ndiq paran, plani i Partisë Demokratike, pra kështu me sa duket edhe do të titullohet, kundër korrupsionit dhe pasurive të vjedhura. Dhe e fundit që lexojmë tek A2CNN, tatimet bëjnë bilancin e anti-informalitetit, pra këto dhe të tjera mund të lexoni në faqen e A2CNN, ku natyrisht gjeni dhe programet tona, por edhe gjithçka që ka të bëjë me informacionin dhe aktualitetin. Ecim më tej. Shkojmë tek panorama tani në këto minuta zotrin, këta janë disa prej titujve kryesor që mund të lexojmë në këtë media. Kanabizimi i vendit, gërdeci i kësaj qeverie, Adi Kransta në monolog. 4 të vrarët në bulevard, njësoj si largimi i gjysmë milioni shqiptarësh. Është titulli i parë që lexojmë tek panorama. Ndërkohë, Itali 18 vjeçari i braktisur nga familja vritet nga një shqiptar minoren në prani të vllajit binjak, një lajm tragjik për atë sherr që ka përfunduar në këtë mënyrë midis të rive. Kam marrë shumë letra nga kryeministra të rajonit pas dorëheqjes, Ramush Haradinaj tregon nëse ka marrë një të tillë nga Rama. Edhe përgjigjen e kësaj pyetje, nëse keni do ta gjeni së brendshmi pra tek panorama sot mëngjes. Ndërkohë, aksioni i opozitës Grida Duma. Veç denoncimit nga PD pritet alternativa e saj qeverisë, se është antarja e kryesisë së PD-s pra Grida Duma që komenton në 3 vjetorin e miratimit të reformës në drejtësi. Një tjetër titull dhe të fundit që lexojmë nga panorama, kjo është ndërtesa e drejtësisë që do të përfshi 3 institucione të rëndësishme, pra është inauguruar në Tiranë pallati i ri i drejtësisë, ku do të qëndrojnë disa prej institucioneve të reja atje, siç quhet ndryshe dhe poli drejtësia, kjo ndërtesë. Mirë, ecim më tej, vazhdojmë me një tjetër media në këtë mëngjes për të parë të titujt kryesor, jemi me shqiptarja.com dhe atë që ka në faqen e saj kryesore. Shtëpia e re e drejtësisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjykata kushtetuese dhe e lartë janë bllokuar se ishin të kapura nga korrupsioni. Shefja e ONM-s, drejtësia e re do të hap derën në Bashkimin Evropian. Ambasadori i Bashkimit Evropian kemi kontribuar me 42 milion euro dhe kreu i KLP-s Ibrahimi frytet po vinë besim dhe durim. Pra këto që ka të bëjnë me si pasoj pra edhe e zhvillimeve në reformën në drejtësi, por ndër tjera mund të lexoni në brendësi të shqiptarja.com, ngritja kushtetueses do vranin në gusht, dërgojmë emrat e parë ku vendi dhe meta nuk i bllokojnë dot. Mund të lexoni gjithashtu SPAU rëfen se nëse po negociohet me Partinë Socialiste dhe zbardh skenarin, do të vijojmë protestat. Por mund të lexoni gjithashtu në brendësi të faqes negociatat, qeveria e re greke po ju monitorojmë, këto janë kushtet për Shqipërinë. Lexojmë gjithashtu dorëheqja Haradinaj nesër iki në Hag, Kosovën nuk e çoi para hetuesve. Gjithashtu mund lexoni gjob se nuk shlyen detyrimet pronari lokali tek 21 vjetori dhe 2 të tjerë dhunojnë inspektorët tatimor. Dhe e fundit që lexojmë tek shqiptarja.com, reforma në drejtësi meta, kusht për çeljen e negociatave, secili të bëjë vlerësimet e tij. Pra këto dhe të tjera mund t'i lexoni në këtë mëngjes tek shqiptarja.com, ne vazhdojmë më tej. Shkojmë tuti tani, shikojmë të tjerë tituj, sot në mëngjes është koha për mapon, zonja e zotrinj, Malaj shpërthen kundër aksionit anti-informalitet. Edhe Lopa jep,
e të tjerë pra mund t'i lexoni në brendësi të mapos lidhur me sa zoti Arben Mala ka thënë lidhur me aksionin anti-informalitet. Dalin fotot e Pallatit të Drejtësisë, Andi Bejtja gjen epitafin për këtë. Ndërkohë, krasta 10% dolën në zgjedhjet farse, ka nisur hakmarrja dhe presioni. Nuk morën pjesë në kuvend, Ruçi u mban rrogat deputetëve, emrat e tyre mund t'i lexoni sot tek mapo në brendësi. Apati shantazhe për dorëheqjen, Haradinaj rrëfen të vërtetën, kjo pra në intervistë që ai ka dhënë. Leila Moses Once, SPAK do të çlirojë Shqipërinë nga korrupsioni, është deklarata që ajo ka thënë pra më në fund nota pozitive. Disa zhvillime që tregojnë se Rama s'po bën asnjë tërheqje, është titulli i fundit që lexojmë tek Mapo sot mëngjes. Për më shumë njoftojmë tek hapësira online e kësaj gazete. Mirë, ecim më tej dhe jemi me një tjetër media dhe shikojmë dhe titujt kryesor pra që vinë në këtë mëngjes, jemi tek Java News. Atëherë lexojmë tek Java News. Delegacioni i Bashkimit Evropian reforma në drejtësi po jep fryte dhe është e pakthyeshme. Sorika për reformën në drejtësi kemi kontribuar me 42 milion euro. Ambasada Amerikane, SPAK dhe BKH do t'ju çlirojnë nga krimi dhe korrupsioni. Kryetari i KLP-s, frytet e drejtësisë së re po vinë, duhet besim dhe durim. Qeveria re greke shton presionet, Tiranën do ta kemi nën monitorim. Takimi Rama Meta në gjirin e Lalzit, presidenca, ky është thashë them plazhi. Pra vjen kjo pyetje në Java News dhe natyrisht do të klikuar brenda për të parë dhe përgjigjen. Gjykata u jep mandatin 2 kryebashkiakëve socialistë në veri. Lexojmë gjithashtu Asambleja Rama kërkon një mandat tjetër në krye të Partisë Socialiste. Kush do të garojë përballë tij? Dhe e fundit që lexojmë tek Java News, Instat më pak aksidente rrugore se një vit më parë. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni tek Java News në këtë mëngjes. Ne vazhdojmë më tej. Okej, do shkojmë tuti tani të shikojmë të tjerë tituj në një tjetër media, është rradha për Monitor e fokusuar tek ekonomia dhe biznesi. Shqiptarët më të mirët në rajon, 28% e familjeve nuk paguajnë dot ujin dhe dritat. Pra është titulli i parë që lexojmë sipas barometrit të Ballkanit kjo. Leku forcohet më shumë se gjitha monedat rajonale, Shqipëria humb avantazhin konkurrues. Pra, Shqipëria vjen të ketë deficitin e lartë të llogarisë korrente në raport me rajonin, por në paradoks me këto zhvillime, moneda vendase është mbi çmuar ndjeshëm në tregun valutor. Shkojmë tutje tek titujt e Monitor, koncesionari i Rinasit, norm fitimi rekord prej 49% në 2018. Shihet pra se është një biznes mjaft i mirë. Aeroporti këtu në Shqipëri me më pak aksidente, por më shumë viktima. Pothuajse një i vdekur çdo ditë në muajin qershor, pra është ky lajm i cili lidhet nga rrugët e vendit këtë sezon pushimesh. Ibrahimaj, deri në fund të vitit do të kontrollohen 6200 biznese, s'ka tolerancë ndaj informalitetit, pra është drejtoresha e re e tatimeve Delina Ibrahimaj që ka lëshuar këto deklarata të pasqyruara tek Monitor. Dhe e fundit këtu, kompanitë e sigurimit ndryshojnë rregulloren, ç'ndodh në rastet që kanë llogari në parajsa fiskale. Është titulli pra që vjen nga sa i përket sigurimit, kam përshtypjen tani të kompanive që janë parajsa fiskale. Mirë, ecim më tej dhe besoj po, jemi në Kosovë tani te koha.net dhe titujt kryesor të saj, ku mund të lexoni kuvendi dritjeshile auditimit në RTK, pra për radio televizionin e Kosovës. Por mund të lexoni gjithashtu kërkohet dorëheqje morale e zëvendës ministrave dhe koordinatorëve. Klientelizmi institucionalizuar largon profesionistët shëndetësor nga Kosova. Pra është një tjetër lajm që vjen te koha.net, por mund të lexoni gjithashtu presidenti hesht shoqëria civile parasheh shpërbërjen e kuvendit. Kosova me ligj të mirë e zbatim të dobët për mbrojtjen e pronësisë intelektuale. Shkodra, shifrat e luftimit të lëndëve narkotike janë inkurajuese. Protestë qesharake për të kundërshtuar dënimin e qeshjes me zë të lartë. Është ky zhgim që vjen te koha.net në këtë mëngjes. Mund të lexojmë gjithashtu dhe të fundit që rolli dorëheqja e Haradinajt duhet të sjellë zgjedhje të reja. Pra këto dhe të tjera për të kuptuar se çfarë ndodh në Kosovë mund të klikoni te koha.net këtë mëngjes dhe tani shkojmë tek CNN. Shkojmë tek CNN për të parë faqen kryesore shumë shpejt tani në mëngjes, e shikojmë se titulli kryesor atje i rezervohet një analize e cila shpjegon sepse Kina është duke hedhur para të madhe në një grup të vogël ishujsh i cili ndodhet shumë larg Pekinit dhe pse pra po lufton me Australinë për influencë mbi këtë archipelag. Kjo shpjegohet në titullin kryesor tek CNN. Gjithashtu Korea e Jugut gjuan një
si thua, qëllon pra në formë paralajmërimi ndaj një avioni luftarak rus. Ky është titulli në Breaking News që lexojmë tek CNN.com sot mëngjes. Gjithashtu, Departamenti i Drejtësisë i thotë Müllerit se duhet ta kufizoj dëshminë e tij vetëm brenda asaj çfarë është shkruar në raportin që ai ka dorëzuar për Kongresin. Ky lajm pra lidhur me sa i përket jetës politike brenda Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu në faqen e CNN lexojmë se si qeveria në Venezuelë është duke fajsuar sulme të jashtme elektromagnetike lidhur me ato që ishin edhe humbjet totale të energjisë elektrike në vend paracakohesh. Ndërkohë, Trump deklaron se mund ta fitonte luftën në Afganistan brenda një jave, thjesht nuk duaj që të vrasë 1 milion njerëz, sot ai, dhe gjithashtu njëri ndër CEO-t kryesor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e akuzon presidentin Trump për racizëm. Ky është titulli i fundit që lexojmë tek CNN. Për më shumë, dhe ka shumë më shumë material, luftojmë që ta vizitoni faqen. Mirë, ishte gjithçka për se takon edhe mediave online në këtë mëngjes. Ne tani u lëmë në shoqërinë e fotove të një ditë më parë, dhe më pas do të jemi me rubrikën e ekonomisë, do të jemi me Angelo Arunin për trajtuar tema që besoj kanë të bëjnë edhe me këtë periudhë, me pushimet. Gjithashtu ju kujtojmë edhe pyetjen që kemi në Facebook, mos harroni, pra nëse sa kushton që të pushosh në Shqipëri, duke e parë këtë krahasuar edhe me vendet fqinje që kemi dhe që shpeshherë na ndodh që të bëjmë krahasime të natyre. Ju si mendoni, cili është opinioni juaj? Angelo ka ca shifra të mira dhe kjo duhet t'ju interesoj, sepse ka të bëjë me buxhetet e çdo familje. Pra do të flasim për pushimet dhe sa kushtojnë ato, cila është oferta këtë vit në Shqipëri. Mbas pak. Ja ku jemi sërish së bashku tani, siç edhe e anoncuam pak më parë, do të jemi tek ekonomia dhe për të kuptuar vërtet se për çfarë shifrat si mund të përkthehen, pra në lidhje me pushimet tona, ku është më mirë për të pushuar për sa i takon kur flasim nga ana e shpenzimeve dhe me çfarë do nxjerrim nga xhepi ynë. Dhe patjetër. Para hoteli duhet të jetë i hapur, jo me ato kryshin e tatimeve dhe të informalitetit. Mbi të gjitha, edhe këtë temë do ta trajtojmë ka përshtypjen me Angela. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë, në fakt janë dy tema që besoj na prekin shumë dhe që kanë për cilat është folur në këtë periudhë. Pra, mbi gjitha një që rinis kjo fushata e anti-informalitetit. Lufta famshme tashmë një aksion të ri për të rirë me forcat e reja. Duket që sa herë që vjen sezoni veror, dëgjojmë të njëjtën këngë, por që shpresojmë të shkojë deri në fund. Dhe natyrisht edhe për sa takon të pyetjes që kemi hedhur dhe për teleshikuesit tanë, se sa kushton vërtet që të pushosh në Shqipëri. Po kanë përshtypjen kemi një kronik për këto dy tema? I ndjekim atëherë. Mbi 1000 biznese u përfshin nga kontrollet e tatimorëve gjatë ditëve të para të aksionit anti-informalitet. Mbi 1/3 atyre rezultuan me shkelje dhe u dënuan me gjob apo bllokim të aktivitetit. Në vijim do të kontrollohen 6200 subjekte, të përqendruar në sektorët e karburanteve, ndërtimit dhe turizmit, edhe pse në kulmin e sezonit veror. Tashmë janë me 10 hotelet dhe shtëpitë e akomodimit të ndëshkuara dhe të mbyllura, diçka që mund të kthehet në një shqetësim për turistët që kishin rezervuar fjetjen tek ato. Edhe pse pushuesit do të kenë të tjera shqetësime këtë verë, si të shpëtojnë abuzimeve me çmimet në Bregdet, fatura e famshme e filetos 2500 lekë ka hapur lojën tradicionale të faturave të restoranteve në rrjetet sociale, por sa e shtrenjtë është realisht Riviera shqiptare kur e krahasojmë edhe me fqinjët. Bumi i turistëve ka krijuar një thyrje të madhe çmimesh në fjetje, ngrënie dhe argëtim, dhe ky është momenti për të krahasuar kostot
midis një jave në jug dhe një pakete jashtë vendit. Ai nuk është piruni anti-informalitet, por mund të ishte. Kam përshtypjen, po dëgjoja pak më herët pra edhe në kronikat që dëgjoni edhe me rëndushin të fundit fare, që 6.200 biznese përmendesh do të kontrollohen deri në fund të vitit. Pse si ta lexojmë këtë? Dhe cili ka qenë reagimi ndaj, sepse po shikojmë në rrjetet sociale që ka dhe një anti-reagim ndaj anti-informalitetit, po e quaj, për shkak se njerëzit e para është një valle e hedhur më parë, siç po thoshim këngë e dëgjuar ta Aulona, po e dyta edhe duket sikur u bie atyre që janë më të vegjël, ndërkohë që më të mëdhenjt zhgërryen në informalitetin e tyre. Patjetër që do të ketë frustrim si nga qytetarët ashtu nga konsumatorët. E para sepse ky aksion ndodh në kulmin e sezonit veror. Gjithë janë bërë gati, madje një pjesë e mirë janë tashmë në plazh, kanë prenotuar hotelin edhe kur shkojnë aty me valixhe gjejnë që hoteli i shtëpia atyre është e mbyllur, ka të shiritin nga tatimet. Po ashtu bizneset, janë 6.200 që do kontrollohen në vijim, por tatimet tonë që kontrollet do të ketë të herparseshme, aty ku ne dyshojmë që mund të ketë evazion fiskal, mund të ketë lëshim kuponi, që do të thotë çdo pronar bari, çdo pronar restoranti, çdo pronar qoftë edhe një biznesi i thjesht tregtie, do duhet të jetë aty fizikisht prezent kur të vinë tatimet për kontroll. Që do të thotë këta nuk do të bëjnë pushime si vjet, me sa duket. Po përse ky aksion është si thua me hoper të her pas hershme? Nuk mund të merret një si thua një masë për t'i dhënë drejtim këtij problemi i cili është në Shqipëri dhe këtë ne duhet ta pranojmë dhe për mos shkuar deri atje pastaj që ngrihen biznese edhe pse ndoshta në mënyrë të patë drejtë, por ama mbahen familje dhe pastaj kur papritur vihet pikërisht ajo vjen ganxhat në derë, nuk është gjë e mirë për asnjërin. Çfarë do të arrijë deri këtu apo jo? Qeveria pretendon se ka një valë të re të informalitetit e cila është duke u ngritur të paktën deri në muajin qershor, pasi tatimet kishin mungesë performance. Kryeministri akuzon inspektorët tatimor që po rifillonin të bënin korrupsion dhe të mos të merrnin taksat bizneseve, po të merrnin para në dorë. Kjo e parë, e dyta, buxheti ishte në një turisni të madhe, mungonin 25 milion euro vetëm nga tatimet dhe doganat. Sigurisht që duhej ky aksion. Megjithatë kjo mund të interpretohet, ka disa gjëra për të në këtë. E para që njerëzit duhet paguajnë taksa, kjo është e padiskutueshme, se mos duket sikur ne po mbrojmë informalitetin si koncept. Unë paguaj gjithë taksat që më takon që ti paguaj, dua që të gjithë tjerët paguajnë taksat siç i kanë normat e shtetit, as më shumë, as më pak. Kjo është e drejta që gjithë secili duhet ta respektojnë. Nuk mund të lihet që njerëzit kenë hotele dhe të mos figurojnë as me NIPT, as me taksa, as me lloj detyrimi, ndërkohë që ne të tjerët i paguajmë dhe i mbajmë me kurriz të gjitha. Kështu që nuk kemi për atë, po nga ana tjetër pastaj, forma se si kjo bëhet me lojën e kamzhikut në kulmin e sezonit dhe mbasi është deklaruar që është bërë nami me korrupsion në tatime, pavarësisht se si mund të interpretohet kjo, po gropa është 33% atje, vetëm të treta të vëshoja mungojnë mbi 30%. Po pra, mbi 30%, kështu që është edhe ta kthesh këtë në një sulm ndaj biznesit, me ndjenjën e kohës, sepse me këtë digjet edhe i njohemi siç i thonë ata, kjo duket sikur nuk rri. Madje në fakt përveç tatimorëve duket nga raportimet që na vijnë nga bizneset në terren, vijnë grupe të ndryshme kontrollin nga gjitha inspektoratet e mundshme. Qoftë nga shëndeti, qoftë nga kushtet e sigurisë teknike në punë, që do të thotë që do bëhet një kosto dhe një barë e madhe për bizneset, janë në një trysni të madhe, janë shumë të friksuar se do një. Po imagjinojmë për shembull sikur të jemi në Parga ose në Kalkidiki diku, aty ku po mundohemi ne të konkurrojmë, edhe vinë tatimorët grek nëpër hotele kështu vërdall gjithë ditën e i shikojmë ata ca me bllojqe, ca pa bllojqe. Nuk i kemi parkuar. Në momentin po. Në fakt pushuesit e huaj që vinin në Shqipëri tregonin që ne po shohim prezencë të madhe policisë, prezencë të madhe sepse e qunin policisë, sepse nuk e dinin që janë inspektorë tatimor, por ne na mungojnë shërbimet. Dikush u mbyt në plazh tonin dhe ambulanca erdhi pas 30 minutash, ndërkohë që tatimorët ishin atje duke bërë xhiro. Duket sikur e gjithë kjo është përqendruar në jug, ndoshta edhe nga që vjen edhe gjithmonë në prag sezonit turistik. Për shkak se sektori kryesor kur është fokusuar ai turizmi, duket se është ai që ka informalitetin më të madh dhe aty është ku qeveria do të ndikojë të paktën në këtë periudhë, pasi nuk mund të hysh në jug, nuk mund të hysh në turizëm. Nuk është për shembull që në jug gjen më shumë kesh. Po nuk mund të hysh në tetor apo në janar për të kontrolluar, është i mbyllur sigurisht. Pra me sa duket aty dhe përderisa vjen gjithmonë po ta vëni re, vjen gjithmonë para. Një fokus edhe tek karburantet edhe tek ndërtimi. Pasi janë dy biznese që tatimet e kanë konsideruar si me risk të lartë për evazion fiskal. Shumë mirë, po me që jemi tek jugu, le të ndalemi pak atje, jo vetëm jugu, natyrisht që
Velipoja për shembull, po shikoja që ishte njëri ndër plazhet që konsideroi më ekonomikët dhe natyrisht është edhe shumë i mirë, po themi nga ana e cilësisë detit të rërës atje, por kemi dëgjuar për çmime që shkojnë deri në 300 euro nata. Është e vërtet. Kjo kam dëgjuar për hotele me 6 yje që kanë çmime me 300 euro nata ku nuk më konë asgjë. Si është puna e kësaj? Atëherë nuk është e habitshme, jemi një treg i lirë, që do thotë nëse ka kërkesë për diçka të tillë, oferta sigurisht që do të rritet. Nëse ka njerëz që i përballojnë dot 300 euro natën dhe kërkojnë një akomodim që mendojnë se ja vlen 300 euro nata, sigurisht që e marrin. Ndoshta nuk ka apartamente me 6 yje apo edhe me 5 yje në Bregdetin shqiptar, ama ka apartamente super luksoze, nuk ka nevojë të ketë hotele. Ka shtëpinë booking që janë të kompletuara, janë ndoshta të përshtatshme për një qift, për një weekend, për një party me miq në atë shtëpi, dhe sigurisht që ka çmime premium. Natyrisht gjithë secili shikon se çfarë i shkon po pra. Në booking mund të gjesh të tilla me 300 euro nata. Po sigurisht, madje kanë edhe kërkesa specifike, si për shembull është 300 euro nata, po ti duhet të përnotosh paktën 10 net. Okej, në rregull. Mirë, çmimi dhe pastaj gjithë secili vendos vetë se sa do të harxojë dhe apo jo, sikudo në botë që mund gjesh çmime të leverdishme, por ka dhe çmime të larta. Puna është nëse këto çmime përkthehen me shërbime që ofrohen pastaj edhe klientëve dhe nëse justifikohet ky çmim, duhet të parë edhe ky raport. Ai raport është shumë i rëndësishëm se çfarë është raporti, sepse ke konkurrencë shumë të fortë, kanë përshtypjen me sidomos në këtë periudhë, patjetër, që din ta bëjnë këtë dhe kanë si krahasohemi ne. Sepse kjo është njëra nga gjërat që kam dëgjuar dhe më korrigjon nëse jam gabim. Kam dëgjuar që polakët, për të shprehur në mënyrë kështu pak lirshëm, por edhe turistët të tjerë që vinë nga Evropa lindore, po thonë tani më që Shqipëria nuk është aq e lirë sa ç'ishte ca vite më parë. Jemi akoma ai opsioni i lirë apo po bëhemi më të shtrenjtë? Ndoshta jo aq. Ne sigurisht po bëhemi më të shtrenjtë nga viti në vit, por ende jemi shumë larg konkurrencës së rajonit. Pasi nuk mund ta krahasojmë veten me Maqedoninë apo Kosovën apo Serbinë, vende që nuk kanë det. Duhet ta krahasojmë me Malin e Zi, Kroacinë edhe Greqinë, fshinjin ton jugor. Ne jemi shumë më të lirë të paktën se Greqia dhe Italia dhe Kroacia, ndërkohë që Mali i Zi ka një diferencë për 20%. Mund të them për shkakun që në Parga mund të gjesh një apartament me 2 dhoma gjumi për rreth 60 euro nata. Mund të them që në Shqipëri mund gjesh një apartament me 30.000 lekë në atat vjetra. Po ai në Parga shumë më mirë, të betohem. Realisht është. Dhe po themi, nëse krahasuar me plazhet e jugut, është bërë tepër e vështirë që të gjesh diçka që në jug të jemi realistë, është pa mundur. Nuk e di se ku, por që ka atë që ka Parga, për atë çmim që Parga ofron, themi $960, sepse duhet të shikosh 90-shën, edhe 100-shën në jug, sa më dhe po bëhet ekskluziv. Në fakt të gjithë po rendim drejt jugut, por jemi fokusuar tek Dërmiu, jemi fokusuar tek Samili, te Jala, te Saranda, dhe harrojmë që ka edhe qytete të tjera të Shqipërisë. Kemi Lukovën, kemi Çeparon që janë tashmë bosh. Borshi është bosh edhe vin foto. Mirë, varet çfarë ofrojnë pastaj edhe në puna është kanë hotele, ka ku të rish. Pikërisht, pra, është infrastrukturë e tërë e cila duhet të presi turistët. Ne kemi një mungesë kapacitetesh, kemi mungesë të shtretëri, që do thotë ne pretendojmë që të na vinë 10 milion turistë në të ardhmen, ndërkohë që të regjistruar kemi pak më shumë se 100.000 shtretër. Qartë. Megjithatë, pikërisht tek monitori, duke qenë se këtu bën analizat ekonomistëve pasherë dhe ne i referohemi, për shembull thotë që Dërmiu dhe Jala ofrojnë çmime të çmendura deri në 300 euro nata për suitat dhe për disa në kuptimin e shampanjës, që çmendura. Dhe për disa tuajse italianët, Shqipëria është ende e lirë dhe për shtetasit e Kosovës dhe polakët ajo po shtrenjtohet, çka po reflektohet një ulje të numrit të turistëve nga këto vende. Në fakt nuk po shtrenjtohet vetëm për turistët polakë dhe kosovar, por edhe për ne shqiptarët tashmë po bëhet më e vështirë të aksesojmë këto zona. Duhet të gjejmë gjithmonë, duhet të bëjmë kompromise, të mendohemi pak më përpara të dallojmë tablemat të shtëpinë. Problemi është jo vetëm është e vështirë të aksesohesh sepse mund të jenë shumë shtrenjtë. Deri diku thash, nuk të e kuptoj. Por problemi është që ti shkon e paguan shtrenjtë, por problemi është sa do të kesh vërtet pushime të qeta, sa do të kesh ftojen e dur, arin kondicionuar, sa do të kesh ujin e ngrohtë, ku diun, do të kesh qetësinë atje rrotull sepse ndërkohë këndohet kërcehet gjithë natën. Ndërkohë lokalin. Për jashtë apo? Po, ngrihet i kat më tutje, domethënë janë disa gjëra që nuk shkojnë dhe nuk justifikohet ky çmim, sepse nëse me këtë çmim ti vërtet do të gjesh një hotel shumë të mirë me nuk e di sa yje jashtë shtetit, vërtet ama atje merr një shërbim për tu. Dikujt mund t'i duket të shtrenjtë, ndoshta një kafe apo një macchiato 200 lekë. Por kur kafja është plot, je vetëm i qartësuar të tonë në këtë mënyrë. Mirë, ashtu është, ke drejtë. Megjithatë, kjo është çështja që megjithatë ne shkojmë. Patjetër, po janë edhe ata që bëjnë patriotizëm me rrobe banjo, që kërkojnë që kërkush të mos
shkojë jashtë shtetit dhe të gjitha paratë e turizmit të shpenzohen në Shqipëri. Kapacitetet janë plot. Për aq sa ofron Shqipëria janë plot, kështu që mos u shqetësoni ata që shkojnë jashtë shtetit. Kto janë gjëra që po derdhen. Ka dhe një logjik në kosto gjithmonë, pasi ne bëjmë krahasimin. Sa më shkon mua të bëj një fundjavë në Shqipëri, sa më shkon ta bëj në Maqedoni apo sa më shkon një paketë turistike në Turqi. Dhe gjithmonë më shumë diferenca midis tyre kostove po vjen duke ngushtuar, edhe njerëzit preferojnë pse mos shohim edhe një vend të ri. Është njerëzore, të duash të shikosh diçka tjetër. Po, natyrisht. Mirë. Kjo është pak a shumë situata që secili vendos vetë se ku do të shkojë dhe sa para të harxojë. Pra nëse shmangni të timorët dhe i gjeni hotelin hapur, nëse nuk ka ndodhur, po. Angela, shumë faleminderit. Faleminderit. Okej, dakord, mirë, jemi tani në blokun e dytë të informacioneve tona, do të kemi Erion Dushin, pak më pas do të rilidhemi sërish me Kris Martiro, më pas edhe me Tanjën për të marrë të tjera informacione për motin, pra është ky blok i cili besoj do t'ju interesojë, do të ketë vëmendjen tuaj. Atëherë kemi gati Erion Dushin në këtë lidhje të dytë dhe marrim informacionet e dyta të kësaj dite. Erion, ja për ty. Faleminderit. Kolegji zgjedhor mandatoi këshilltarët bashkiak në 7 bashki të vendit duke i hapur rrugë betimit të kryebashkiakëve të rinj. Ndërkohë urrëzuan padite bindjes demokratike për përsëritje zgjedhjesh në 5 bashki me pretendimin se kishte mospërputhje në numrin e votuesve dhe fletëve të votimit. Përfaqësuesi i bindjes demokratike nuk paraqiti proba konkrete, por vetëm amendësime, duke shtuar si kërkesë hapjen e kutive të materialeve zgjedhore për sigurimin e tyre. Në Vjesht, prokuroria e krimeve të rënda pritet të kërkojë vitet e dënimit për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, bashkë me administrimin e dëshmisë së 4 të pandehurve të dosjes Abilaj. Gjykata vendosi të pranojë gjykimin e shkurtuar për Tahirin, i cili shprehu sërish pa kënaqësi për proces. Unë jam plotësisht i gatshëm ta mbroj veten çdo ditë, çdo orë, çdo sekond. Nuk e kuptoj se si prokuroria që ka 2 vjet që merret në këtë çështje nuk është e gatshme ta bëj këtë në minutën më të parë që jepet arsyeja. Ndoshta prokuroria me parimin ose të dënoj një kriminal ose të lërë të qetë një njerëz të pafajshëm. Kriza politike shfaq efektet në ekonominë reale. Bizneset kanë të kurrur të kërkesën për kredi dhe po ja kërkojnë parat bankave vetëm për të mbajtur në këmbë aktivitetin e përditshëm. Banka e Shqipërisë konstaton se në 3 mujorin e 2 të këtij viti kredia për likuiditet nga bizneset është rritur, teksa ajo për investime ka pasur rënje. Kjo do të thotë se sipërmarrësit janë të pasigurt për të zgjeruar bizneset e tyre. Nga ana tjetër, qytetarët ju drejtojnë bankave për kredi për banesë e më pak për konsum. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj zyrtarizoi kërkesën për dorëheqje të parevokueshme me një letër dërguar krerëve të institucioneve dhe liderëve të partive politike. Ai kërkoi nisjen e bisedimeve për datën e zgjedhjeve, ndërsa njofton se do të jetë në krye të qeverisë deri në emërimin e ekzekutivit të ri. Në një status në Facebook, ai porositi pasuesit e mundshëm të tij pas zgjedhjeve se taksa ndaj Serbisë duhet të hiqet vetëm në këmbim të njohjes shtetë të Kosovës dhe kërkoi kundërshtimin e ndarjes së saj. Dhuna trondit Hong Kongun, persona të maskuar më sulm një stacion treni pas protestave të së dielës duke sulmuar qytetarët, 45 vet mbetën të plagosur. Kjo është hera e parë që akte të tilla dhune shënohen gjatë demonstratave kundër projektligjit të ekstradimit. Shumë ligjvënës ngritën pikpyetje lidhur me reagimin e vonuar të policisë. Ajo përdori gaz dotësjellës dhe plumba gome për të shpërndarë protestuesit pro-demokracisë që u hodhën objekte ndaj efektivëve. Rreth 4000 polici ishin në detyrë, ndërsa numri i pjesëmarrësve në protestë u vlerësua në 431 vet. Mirë, kaq për informacionin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim. Faleminderit ty, Erion Dushi, zënë zotëri me blokun e dytë informativ këtu në Dita Jonë. Tani do të shikojmë se si do të jetë noti për ditën e sotme mbi kontinentin evropian dhe rajonin e Ballkanit. Për këtë, si çdo mëngjes pranë ndihmon këtu nga pranë edhe kolegja jonë meteorologja Tanja Porja ja ku e kemi. Po ç'të them për Europën? Në fakt, jo vetëm që nga dita e shtunë, sot dhe në vijim e gjithë java është krejtësisht e qartë situata në Europë, në pjesë më të madhe të Europës dhe jo vetëm në Gadishën Iberik dhe në Francë, pra dhe në brigjit e mesdheut perëndimor ku është krejt normale që gjatësinë së verës të kemi goditje 2 apo 3 herë nga valët e të nxehtit afrikan. Shohim që e gjithë pjesa qendrore, pasaj dhe zona të tilla si Hollanda, Belgjika dhe Luksemburgu, për të cilat temperaturat 30-31 gradë Celsius janë temperatura maksimale historike të cilat shënohen dhe thyen rekorde të mëparshme historike. Pritet që këtë javë të kemi vlera të tilla, madje të kemi edhe 34 apo 35 në veri perëndim të
Europës, pashtu e njëjta situatë është edhe për Gjermaninë, Poloninë, Çekinë, pra pjesë më të madhe të Europës qendrore, më e letër situata në verilindje, megjithatë rajoni Ballkanit mbetet fatmirësisht edhe këtë herë mbetemi thuajse në periferi të valës së këtij të nxehti, nuk presim më shumë se 38 apo 39 gradë Celsius në pjesën më të madhe të Ballkanit, ndryshe është situata për Italinë dhe ishujt e Mesdheut, kuptohet nga dishulli iberik temperatura të larta, por më problematike situata do të jetë sërish për Francën jugore, ku për disa ditë me radhë temperatura do të jenë nga 40 në 42 apo në zonë veçanta dhe 43 gradë. Përse përket vranësirave dhe shirave, situata është pozitive do thosha, ka vetëm pozicionim të vranësirave kalimtare në zonat lindore dhe shumë pak në zonën e Alpeve, duke patur edhe rreshje të përkohshme në brigjet e detit të Zi, dhe shumë pak rreshje në veri lindje të Europës. Ky është informacioni për Europën. Shqipëria sot e kthjellët, gjatë pasdites ka mundësi për zhvillim vranësirave në juglindje dhe rreshje dhe ndonjë rreshje të izoluar shiu. Temperaturat sot pritet të ngjiten në 37-38 gradë Celsius në disa qytete të shtrirës perëndimore të territorit shqiptar. Ky është informacioni i motit për gjithë ditën e sotme, por edhe një pak më i detajuar për Europën, pasi situata vjen të jetë kritike dhe mbase do të jetë deri në fund të javës. Dakor, faleminderit Tanja. Mirë, në rregull, edhe një vështrim të shpejtë mbi trafikun, është thuajse ora 8 po shkon dhe të shikojmë nëse ka vërtet lëvizje tani. Shohim hartën e kryeqytetit në këtë momente, zonja e Zotrin, dhe shohim se Tirana ka më shumë portokalli dhe të kuqe në hartën e saj, që tregon më shumë trafik se sa një orë më herët. Shohim rrugën e Kavajës drejt kombinatit ka bllokim në këtë rrugë. Shikojmë se shënohet me të kuqe një pjesë e saj, pra është e ngadalt, dhe kjo ndikon edhe rrugët e tjera që degëzohen nga rruga e Kavajës pra drejt Ysberishtit. Shikoni se ato rrugë do të shfaqen problematike dhe me vonesa për ju. Shohim rrugën Teodor Kekun, në qendër të saj tek semafori kryesor ka vonesa atje për shkak të pritjes pra që krijohet. Gjithashtu shohim se pak ngadalësim të trafikut do të gjeni edhe në fund të rrugës Teodor Kekun, ndërsa i afroheni rrethotullimit të Shqiponjës. Edhe hyrja në Tiranë nga autostrada Durrës-Tiranë do të ketë pritjen e saj, megjithatë duhet të them se krahasim me ditë tjera paraqitet jo dhe aq keq. Shohim tani rrugën Tritan Hoxha, që shfaqet në ekran, në semaforin e saj në kryqëzimin me rrugën Lord Byron ka pritje tek Tritan Hoxha. Kjo shënohet me vishin, pra tregon se është një radhë e gjatë në këtë rrugë atje, ndërsa dilni nga Tirana, pra do të merrni kohën tuaj, bëni planet që do të ketë trafik tek Tritan Hoxha. Shohim gjithashtu rrethotullimin e Zogut Zi, i cili është i rrethuar me portokalli nga të gjitha anët, tregon se qarkullimi këtu është i ngadalt në këto momente, edhe unaza e sipërme, ndërsa i afroheni stacionit trenit, do të rezervoj për juve trafik. Kjo ndikon edhe rrugën Siri-Kodra, shikojmë që ndikohet nga unaza atje, hyrja dhe dalja në Siri-Kodra bëhet e vështirë. Gjithashtu për skuqjet edhe kryqëzimi i rrugës së Dibrës me unazën tek farmacia numër 10 dhe qendra spitalore universitare Nën Tereza, pra do të keni atë pritje të vazhdueshme që ndodh për shkak të qarkullimit të dendur të qytetarëve atje. Shohim gjithashtu se ka edhe trafik në rrugën e Elbasanit, në bulevardin Jean d'Arc, zotrin, nëse jeni në unaz, pra drejtuar për nga Parku Rinia, do të prisni atje tek semafori tek ura e tabakëve, dhe gjithashtu rruga e Elbasanit vet, ndërsa i afrohet semaforit në kryqëzimin me unazën, është e ngadalt edhe shënohet këtu me vishin që tregon se ka pritje. Gjithashtu nëse jeni në unaz, duke udhëtuar drejt lindjes në bulevardin Bajram Curri, pra do të keni pritje ndërsa jeni tek Parku 7 Xhuxhat, që tani është në diell. Kaq për Tiranën në këto momente. Kryqëzimet e tjera si zakonisht është një e martë me trafik. Ora ndërkohë po shkon është 8:10 minuta, pothuajse. Mirë, shumë mirë. Tani vazhdojmë sërish për t'ju dhënë informacionin. Do të lidhemi me Kris Martiro në këtë moment në studion e lajmeve për të mësuar diçka më shumë për Partizanin, apo jo, Kris? Aulona, je shumë e sakt. Partizani ka mësuar kundërshtarin e radhës në turin e 3 Europa League, që do të përballet nëse kalon me sukses Moldavët e Sheriff Tiraspolit në turin e 2. Kampionët e vendit do të ndeshen me humbësin e çiftit Maribor AIK. Ndeshje kjo e vlefshme për kualifikueset e Champions League. Partizani u eliminuar në raundin e parë eliminator të Champions pasi humbi 2-0 në Azerbajxhan ndaj Karabakh. Ndërkohë që ndeshja e parë ishte mbyllur 0-0 në Tiranë. Të kuqt nisin aventurën në Europa League këtë të njëjtën në orën 17:30, me ndeshjen e parë ndaj Sheriff Tiraspol që do të luhet në kryeqytet.
Shkëndija e Tetovës do të ketë gjithashtu një tjetër shans në Kupat e Evropës. Pas eliminimit nga Champions nga skuadra e Kalius, tetovarët do të zbresin sërish në fush atje ku do të sfidojnë skuadrën nga Luksemburgu Dudelazh, këtë herë për Europa League. Kampionët e Maqedonisë Veriut do të kërkojnë sot të përsërisin suksesin e 2 sezoneve më parë kur bërrinin deri në fazën play-off, por nuk mundën të shkojnë më larg, si shorti i vuri përballë gjigantëve të Milan. Flasim tani për lajme ndërkombëtare. Gareth Bale është bindur për të lënë Realin e Madridit. Pas një periudhe të gjatë krisi, mes tij dhe trajnerit Zidane, sulmuesi Walesian do t'i jap fund rrugtimit të tij me madrilenët, atje ku fitoi gjithçka. Aventura e tij më e re do të jetë kampionati kinez i futbollit. Polemikave tek Reali Madridit mes Bale dhe Zinedine Zidane duket se i ka ardhur fundi. Trajneri francez ka arritur të bindu Walesianin për të shkëputur marrëdhëniet me klubin. Madje ka pohuar se sulmuesi është në ditët e tij të fundit, si lojtari i Los Blancos. Tratando su salida. Bale është prej kohësh jashtë planeve të Zidane, dhe ky fakt e ka irrituar 30 vjeçarin i cili nuk largohej nga Madridi si një formë të mbajturit qëndrim. Por destinacioni më i ri i sulmuesit Walesian do të jetë Kina. Sidoqoftë, kontributi i Gareth Bale në Madrid është i padiskutueshëm. Ai ndihmoi Realin të fitojë titullin në La Liga, Superkupën e Spanjës, 3 Superkupa të Europës, 4 botëror klubesh dhe 4 tituj Champions, ku nuk mund të harrohet të roveshata spektakolare në finale ndaj Liverpool. Bale u bashkua Realit të Madridit në vitin 2013 për shumën e 100 milion eurove, rekord në atë kohë. 155 është numri ndeshjeve të tij me fanellën e bardhë, atje ku la gjurmë në shumicën prej tyre, duke gjetur rrugën e rrjetës në 78 raste. Flasim tani për basketbol. Përfaqësuesja e 16 vjeçarëve për meshkuj e ka mbyllur kampionatin evropian të zhvilluar në kryeqytet duke zënë vendin e 5. Kuqezinjtë e vegjël triumfuan përballë Gibraltarit në takimin e fundit, duke regjistruar në total 4 fitore dhe 2 humbje. Megjithatë, Shqipëria ishte larg podiumit, ndërsa la pas vetes vetëm përfaqësueset e Moldavis, San Marinos, Gibraltarit dhe Maltës, kampion të divizionit C në kampionatin evropian, u shpall përfaqësuesja e Luksemburgut e cila mundi në finale Andorrën. Mirë, këto ishin zhvillimet sportive edhe për ditën e sotme. Faleminderit. Faleminderit ty, Kris Martiro, zonë zotrin, me zhvillimet nga sporti. Tani është koha për ndërprerje shumë të shkurtër. Do të kemi në anën tjetër për takuar 2 artistë cilët do të vinë këtu në studion tonë. Ka qenë një dyavor intensiv për ta, i kurorzuar me një shfaqje tek amfiteatri këtu në kryeqytet. Pas pak Leonard Gjokaxhi dhe Ledja Sulaj do të jenë bashkë me ne. Pa, për të folur për Dancing in Albania, pra gjithçka që lidhet me këtë aktivitet, do t'jap informacion pas pak. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2 tani për të folur pak për baletin, zonë zotrin. 2 balerinë, 2 artistë janë sot me ne, balet maestro Leonard Gjokaxhi Ajkun dhe prima balerina Ledja Sulaj. Mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm, faleminderit. Faleminderit që jeni me ne. Atëherë flasim për një, mund të themi një, të thuash thjesht një shfaqje, profesor, më duket shumë pak, sepse është një impenjim dyjavor, apo cilin ju ka lodhur, besoj, deri diku dhe duhet të ketë dhënë shumë kënaqësi, pra Dancing in Albania. Një iniciativë që ju e keni marrë që nga viti 2000, mos gaboj. Kjo në fakt është një iniciativë, një konsekuencë e disa iniciativave të marra nga viti 2000 që në krimin e kompanisë në Amerikë, Ajkun Ballet Theater, dhe me këtë krim të kësaj kompanie unë ndërtuan disa programe edukative, si të thosh, përveç aspektit të performancës të shfaqjet të vetë kompanisë. Një nga këto ishte performing in New York, pastaj më pas Winter Festival në Manhattan, më vonë Dancing in Italy, pasi kompania kooperonte me organizatë ndryshme në Evropë, dhe mendova që në këtë rast do të kishte ardhur koha që kjo lloj koncepti të transferohet edhe në Shqipëri, dhe pse jo, duke qenë se vetë jam shqiptar, sigurisht, mendova që do të ishte një iniciativë e mirë. Është ere parë që bëhet në Shqipëri dhe ky është edicioni i parë, sigurisht ka edicione të tjera do vazhdojnë. Ne ta shpjegoni në thellë për çfarë bëhet fjalë. Po, Dancing in Albania është titulli, realisht është një program intensiv. Qëllimi i këtij programi intensiv është të bashkosh shkolla të ndryshme, studentë ndryshëm. Sigurisht është në një konotacion ndërkombëtar, pavarësisht se bëhet në Shqipëri,
Dhe, si shqiptar, si gjithmonë, dëshira ime ishte që të angazhoja shumë edhe shqiptarët e tjerë, të rinj të baletit. Gjithashtu, çfarë ka të veçantë ky program, përveç aspektit edukativ të mësimdhënies, të disa profile të ndryshme të baletit, si baleti klasik, kontemporan dhe laboratori apo modern jazz, ka dhe aspektin tjetër që me mbylljen e programit, do të ishte një kurorëzoheshe me një shfaqje të fundit. Unë mendova, sigurisht, që është praktika në New York apo vendet e tjera ku kam organizuar, mendoja që të bashkoja profesionist dhe student në një konkluzion të vetëm. Shfaqja në fakt është modeste, nuk ishte një shfaqje me kërkesa të mëdhaja në kuptimin pasi nuk ishte kostume, nuk ishte një sistem komplet të dritave, por serioze, me kërkesën e shfaqjes, po duke ndetur gjithmonë në kuadrin e studentëve. Ajo që për mua kishte rëndësi ishte unifikimi dhe konkluzionit çfarë kanë bërë këta njerëz për këto 2 javë të studentë dhe bashkëpunimi i këtyre, kooperimi midis profesionistëve dhe vetë studentëve për të thënë në një farë mënyrë që gjithë ky rrugtimi i këtyre studentëve arrin pikërisht në këto rezultate. Në fakt, Ledja unë e kisha menduar e njoh prekor, se kemi bashkëpunuar në fillim fare, kam ardhur në Shqipëri për herë të parë pas shumë vitesh. Padyshim që është një kërcimtare me kualitete shumë të larta, nuk kam përkundërzi, domethënë sa herë që vi dhe shoh shfaqjen është e para që spikat në gjitha, jo vetëm për rolet që i bën, por edhe si balerinë dhe për përgatitjen që ka. Mendova në të zgjidhja një pjesë nga një balet im që është në fakt shumë i vështirë teknikisht, me një gjuhë kontemporane, klasiko-kontemporane, dhe ishte një sfidë për mua vetë, sepse doja të shikoja domethënë se si reagonin studentët në këtë. Në fakt, u lidh mirë. Disa nga studentët e shkollës interpretuan në mënyrë më surprizuan, domethënë se ishte shumë interesante. Njëjtën gjë vura re nga një koment edhe nga një bashkëpunëtor im që erdhi nga Amerika për këtë punë. Sigurisht stafi ishte një staf i cili më kanë ndjekur dhe jashtë, domethënë nga Shtetet Bashkuara, nga Italia. Padyshim këtu pata Dita Jonë, Dita Jonë që është pjesë e stafit, pastaj edhe që kërcyer shfaqje, pastaj Ledia Sula, Kevi Lila, Renato Leshi, faleminderit, që pyeta për mbiemrin, mos ngatroheshim në një personazh tjetër. Domethënë kjo ishte ideja dhe doja të shtoja në fundit që ne u mbështetëm në shkollën e baletit, në strukturën e shkollës baletit. Nuk dua të harroj absolutisht mbështetjen që më dha Lerina Albana, drejtoresha, pasi ishte në aspekt kur ditët e para që diskutuam ishte shumë pozitive drejt kësaj gjëre. Dhe, do me thënë, kontriboj që kjo të zhvilloheshe. Po ta pyesja Ledjen, si është kjo përvojë në anën tuaj, pra, si ndryshon ajo, me çfarë sjell të re për, po themi, skenën e baletit në Shqipëri? Patjetër, që në momentin e parë unë isha shumë entuziasmuar në fakt, sepse kam shumë dëshirë dhe pasion të punoj me profesorin, sepse ka eksperiencë shumë të madhe dhe unë ndihem shumë mirë dhe marr gjithmonë dhe mësoj nga ai. Sikurse kur u futa për herë të parë në shkollë, pash atë energjinë atyre fëmijëve të vegjël. Më saktë ato më pyesin dhe për gjëra shumë të imta, si temi më shikonin si unë i lidhja papuçet apo si lidhja flokët dhe më kujtoi veten kur unë isha e vogël. Ishin emocione shumë të bukura. Apo në momente pauzash, 5 minuta pushim, më thonin ishte një vajzë, në fakt me shumë energji më thoshte, çfarë bëj tani? Am jepi, punoj, bëja ndonjë ushtrim dhe solli shumë dashuri dhe energji dhe kjo pjesë që unë performoj edhe midis nxënësve të ri, ku i tha gjithmonë që duhet punojnë fort, mos ta lënë asnjëherë, sidomos dhe tani që është verë, që fillojnë pushimet, baleti apo sporti apo këto gjëra që duan stërvitjet përditshme nuk duhet lënë asnjëherë. Balerinët kanë një disiplinë, kanë përshtypjen, në mbajtjen fizike, pra e gjithë këtë e shikon që kjo vazhdon si traditë këtu tek ne, ju ktheve në shkollën ku ti vetë ke qenë. Si shikon këtë kozat e vogla? E shikoj me shumë, domethënë për mua të paktën e para dhe kryesore është pasioni. Nëse ti e bën vërtet me pasion
atë rrugë që ti ke zgjedhur, ajo do zgjasi. Kështu që uroj që mos t'i shuhet asnjëherë pasioni dhe sigurisht disiplina është kryesorja. Edhe përveç balerinëve shqiptare, pa shumë dhe tek balerinët turq vegjël, sepse ato hecnin të gjithë njësoj, nuk i ndjeshte zëri, shikonin njëra tjetrën në sy, domethënë ishin me shumë disiplinë si turqit, si balerinët nga Italia, sepse dua të them që ishte një bashkëpunim i mirë dhe midis vlerash, sepse kishte të bëje me fëmijë nga nacionalitete të ndryshme. Ky ishte edhe një bashkëpunim i tyre kur duartorkisnin njëri tjetrin, mbështesnin njëri tjetrin dhe mësonin nga njëri tjetri. Maestro, në fakt, mund ta tregoni diçka për aktivitetin tuaj, ndoshta edhe për të informuar pak dhe teleshikuesit që mbase nuk kanë patur mundësi të ndjekin gjithçka që ju realizoni në skenat ndërkombëtare aktualisht. Aktiviteti im është për shumë vitesh, domethënë dhe mbase është nuk përshkruhet shkurt, megjithatë unë do përpiqem se të flasësh për veten nuk është. E di, po që gjithsesi për ta nisur më thjesht, ju jetoni në New York City. Dhe domethënë në vitet 2011 vendosa të largohesha nga skena për një aksident që më ndodhi gjatë një shfaqje. Dhe në këto raste është gjithmonë ai dyshimi që do ndodhi mbas kësaj. Është ajo frika që humbja e skenës, mosprania e publikut, gjithë ajo që ke bërë gjithë këto vite, gjithë ato pasion që ke derdhur në këtë fushë, fillon ajo kontradita tjetër, ose pjesa tjetër e karrierës. Neve fatkeqësisht shpërsimtarët kanë një karrierë të shkurtër, relativisht me profesionistë të tjerë të arteve, po dhe të zanateve të tjera të ndryshme. Kur je akoma e ri, tash njerëzit thonë unë jam i ri dhe kur 80 vjeç, domethënë po si të qoftë, kur je akoma i ri dhe ke akoma atë fuqinë, është një aspekt, domethënë fizik që nuk i përgjigjet kësaj dhe ka një kontradikt dhe duhet në farë mënyrë të risha dhe kur je në pikën sipas me më të mirën. Mua më ndodhi rastësisht ashtu, nuk e di, në do kisha qenë i Zotit ta bëja vetë, më ndodhi dhe sipas e kësaj vendosa ti dedikohesha më tepër aspektit të drejtimit kompanisë në New York, aktivitetet tjera që kishte kompania, si dhe aspektit koreografik, domethënë edhe kështu i hyra kësaj karriere që në farë mënyrë më kompensoi këtë lloj dhimbje që qenurit protagonist në skenë. E kam ndjerë dhe nga kolegë tjerë, domethënë janë të rrequr. Jeton akoma me ju kjo keqardhje, dëshirë për që në skenë, për që dëshira për që në skenë është gjithmonë, sidomos kur ke të bësh me profesionist që koreografon apo imson, sepse është gjithmonë ajo që unë mund të ta bëja më ndryshe përderisa po ta them. Kjo është e keqja dhe kjo është personale, por shumë më pak nga që mendoja që mund të ishte, për arsye se e kam kompensuar duke dedikuar kërcimtarëve apo të gjithë aspektit krijues koreografik dhe jam në ambient, kështu që nuk më mungon në një mënyrë. Por shumë kurioz të pyes, si ndryshon, ju pra vini nga shkolla shqiptare natyrisht, ke pasur këtu rrënjët tuaja profesionale, megjithatë i zhvilloni të arrini në një kryeqytet global, do të thënë New York City, pra influencat e gjithë botës janë në një prekje të dorës. Si krahasojmë, çfarë bën përshtypje në baletin modern sot, krahasuar me traditën shqiptare? Se pash, ndërsa lexoja për shfaqjen, që tradita shqiptare ishte gjithashtu pjesë e asaj që ishte ajo, koreografia në fakt është një koreografi që prek aspektin shqiptar si tematik, sepse bën fjalë për emigracionin, pavarësisht se në vetvete ajo i përkiste, domethënë donte të prekte çdo lloj emigranti, jo vetëm shqiptar, po duke qenë unë shqiptar, unë domethënë u bazova më tepër në kujtimet e mia, në ato memorie të vogla që i zmadhon kur je në emigracion, i zmadhon dhe kot, dhe realisht kur kthehesh, nuk është ashtu dhe të krijohet një diçka jo shumë e vërtetë. Megjithatë, është pjesë e artit kjo. Kështu që ky balet ka konotacione shqiptare, por për sa i përket pyetjes tuaj, e vërtet, unë kam një background shkollës shqiptare, por kam ikur shumë shpejt nga Shqipëria, kam ikur në, do të them mbajamend, kam punuar 5 vjet datën, por fillova shumë i ri, fillova 16, kam ikur në 91-shin dhe sigurisht në atë periudhë shkolla jonë kishte një deficit për sa i përket aspektit kulturës kontemporane, baletit kontemporan, dhe nuk kishte një kodifikim dhe nuk kishte një aplikim në shkollë për këtë gjë. Mendoj që dhe sot është një deficit kjo në shkollën shqiptare, por që është më e mundur sot të realizohet në raport me vitet tjera. Kjo kontradikt
është evidente kur shkon dhe hyn në një lloj ballafaqimi ndërkombëtar. Domethënë varet nga vendet ku vete, megjithatë, siç e thatë ju vetë, unë Shtetet Bashkuara fillova të punoja në 97-ën në New York. Dhe edhe bile nga Italia në New York ka një ndryshim shumë të madh në këtë gjë. Mendo pasaj nga vendi ynë që në ato periudhë, domethënë ne mbaruam shkollën, nuk ishte mbyllur dhe kishte një koncept shumë më, si ta them, rigid, më të egër në aspektin e baletit klasik dhe kaq, edhe i ngurtë edhe i përkiste një periudhë të viteve 60. Bukur është të flasim i ngurtë kur flasim për baletin. Po, kjo është paradoksi, në fakt. Edhe kjo është ndryshimi i madh dhe është një lloj sfide edhe për vetë kërcimtarin, kur duhet përballet dhe duhet që të jetë në top, dhe aty pastaj është një punë e trefisht, sepse të duhet që të hysh në një lloj kompeticioni dhe të përgjigjesh pa edhe të kuptosh që të ka munguar dhe është vështirë. Lidia, ti e ke menduar ndonjëherë të largohesh nga Shqipëria, nga skena shqiptare dhe të provosh pse jo, edhe ti si shumë kolegë të tjerë për të shkëputur, ndoshta definitivisht për të bërë atë. Po, e kam menduar. Në fakt e kam menduar në fillimet, më saktë kur kam qenë 18 vjeç, sepse aty mendohet që je një balerinë profesioniste, i ke marrë bazat e tua në shkollën e baletit dhe pse jo të dalesh jashtë. Në ato momente kur unë tentova jashtë, diçka nuk shkoi mirë, edhe nuk e tentova më. Pse? Sepse unë ndjeva mirë, erdha në teatr, edhe fillova punë aty, ishte shumë mirë, fillova të bëja rolet e para, kisha kënaqësi, kisha dorë trokitje, më pas fillon të vinin koreograf dhe nga jashtë, kështu që unë ndjeva shumë mirë, fillon ato turnet e ndryshme, dhe për momentin e kam ndaluar më këtë hikje. Gjithsesi kemi pasur mundësi, siç e thash, të bëjmë dhe vepra jashtë, kështu që jam ndjerë le të themi e plotësuar në këtë aspekt. Unë kurios, se ti mund ta ndihmosh, se ti je ende i vajzere, po ke përvojë si balerin, por do të them që e ke parë në kohë, si ndryshon publiku shqiptar? Domethënë interesi tek baleti bie apo është duke u shtuar, e nje apo se nje, si ku jemi në po themi edhe si publik. Ke shumë të drejtë. Në fakt, një të mirë ka teatri që ka një publik besnik. Le të themi edhe pse jemi pagodinën themelore të teatrit, sepse jemi në rekonstruksion, njerëzit që e ndjekin dhe e duan, vinë gjithmonë kudo ku ne jemi. Të mirë tjetër ka pasur që ne fatmirësisht dhe për këtij fakti që nuk kemi teatr, kemi lëvizur në përrethe dhe ndjej shumë ngrohtësinë e rrethave, sepse i mungojnë dhe shfaqje të tilla baleti, kështu që dhe audienca ndoshta është zgjeruar më tepër, por dhe një gjë e mirë dhe pse jo rrjetet sociale bëjnë akoma më të afrueshme për të rinë. Sepse të rinë të themi aty i kanë sy tani, kështu që dhe informacionin, dhe gjën e bukur, dhe një atë. Kam në televizion tani. Ndonjëherë, po, spektakle televizive. Është shumë e drejtë dhe kjo që thatë ju, dhe kjo ndihmon për të reklamuar punën që ti bën dhe për të dhënë një art bukur, dhe pse jo, dhe të rinë të edukohen nëpërmjet disa figurave që duhet. Në fakt, majse ne kemi parë shpesh, janë shumë të rastet e balerinëve, koreografëve, të cilët kanë dalë nga shkolla shqiptare e baletit, që kanë patur sukses edhe janë vlerësuar mjaft edhe në skena ndërkombëtare. Ai ballafaqimi që ju that me më të mirët shpeshherë ka dalë, i kanë nxjerrë ata fetimtar. Si shpjegohet kjo? Kjo tregon ndoshta për një shkollë të mirë, për një traditë e cila duhet mbajtur ende, duhet ruajtur, sepse në fund ka sjellë rezultate dhe ka nxjerrë artistë të talentuar. Ju si mendoni? Po hym në një terren jo të thjeshtë. Megjithatë, është një faktor i vërtetë është kjo, që shkolla shqiptare u themelua direkt me baza shumë forta sovjetike. Në flasim për themeluesit Petri Dvorçin, Zejza Axho, Ganimet Bëndresha, Xhemil Simixhiu, gjithë këto kokat e baletit shqiptar që unë fatmirësisht pata fatin ta mbyllja ato periudhën time me këta njerëz. Juve jo, po do të thënë ashtu qelloj, por kjo eksperiencë që erdhi nga Bolshoi në Shqipëri krijoi një bazë shumë të fortë pse përket aspektit akademik të dansit. Dhe kështu që në ato vite shumë student shqiptar që mbaruan shkollën gjetën hapësira të ndryshme përveç teatrit operës, po dhe jashtë siç ndodhi. Në vitet më moderne, domethënë post-komuniste, le ta quajmë, shkolla pati një transformim, pati një goditje, sepse
vetë ndryshimi, dhe me thënë solli të reja të tjera, kështu që goditja është në aspektin që ndryshoj dhe sistemi pedagogjik. Megjithatë, e vërteta qëndron që unë mendoj që neve si popull kemi dhe talent si popull, kërcimin. Që kur shikon për null, janë ca kalamajt vejit që fillojnë kërcimin. Është shumë interesante kjo se e shikon në shumë vende, dhe rusët, po të kalosh dhe në Rusi, ka shumë populli, ka natyrë vetë, domethënë, dhe talentet shpjegohen, pse dalin nga një vend më shumë dhe më pak nga vendet tjera, më pak nga vendet skandinave, që janë të ftohtë emocionalisht e kujdes çfarë. Mendoj që është e vërtetë që shkolla jonë ka shumë të bëj me këtë sukses apo këtë vështirësi të studentëve, të artistëve të rinj që janë në përbot, shumë nga këta i njoh, jo personalisht, sa me emra, por në të njëjtën kohë duhet të thënë që shumë dhe nga këta kanë përfunduar studimet jashtë territorit të Shqipërisë. Domethënë, është merita e shkollës, por edhe talenti këtyre, domethënë që vazhdojnë. Po që është e vërtetë. Ju do të vijoni me këtë traditë, do ta keni një traditë këtë për të ardhurit në Shqipëri të bërë dhe këtyre trajnimeve dyjavore dhe këtyre shfaqjeve? Në fakt, Dancing Albania do ketë, domethënë, vazhdimsi çdo vit. Ky ishte një vit prove, mund tentova të shikoja si reagonte publiku evropian dhe ky shqiptar, e quaj publiku në aspektin e konceptit administrativ, por mendoj që duhet vazhdoj. Sigurisht që do vazhdojnë në Shqipëri dhe nuk do jetë me 2 javë, do jetë 3 deri në 4 javë. Edhe pastaj kam disa projekte të tjera edhe me disa shfaqje që mund të realizoj me kompaninë e re që kam në New York, Century Dance, në bashkëpunim me artistë shqiptar, këtu deri dhe ajo ideja që s'ke nevojë ti kesh lart poshtë, se mund të lëvizësh sigurisht me duke pyetur dhe drejtorinë e operës pa krijuar këto konflikte, po domethënë kjo është dëshira. Dhe do vazhdojmë, ma i sa të kemi mundësi dhe si të nga përgjigjet publikon për A kemi për këtë, se s'kene stoni për mirë gjithmonë kur ka patjetër, ka eksperiencat mira. Mirë, ne vërtet ju falenderojmë që ishit me ne dhe urojmë sukses, shpresojmë që vërtet ju kemi sërish në Shqipëri. Ledia, faleminderit edhe ty. Faleminderit. Ballet maestro Leonard Gjokaxhi Ajkun dhe prima balerina Ledia Sula ishin me ne do të themi shumë shpejt me rrjetet sociale. 1649 Blendi në Urbinot i Italis Papa Klementi 11, papa i 223 i kishës katolike. A i vinte nga familja Albani, e cila e ka prejardhjen nga familje fisnike e Mikelacit, nga Laci Kurbinit. Papa e udhoj që i kishën katolike për 21 vite rresht, dhe rreshtohet i 4 për nga vitet në krye të kishës katolike. 1829 Në Shtetet e Bashkuara, William Austin Burt patentoi makinën e parë të shkrimit. 1903 Kompania automobilistike Ford shet veturën e parë. 1942 Holokausti, hapet kampi ekstraminimit Treblinka. 1952 Generali Mohamed Naguib udhëheq lëvizjen e lirë të oficerëve në përmbysjen e mbretit Faruk të Egjiptit. 1967 lindi në New York Philip Seymour Hoffman. Ai ishte aktor i teatrit dhe filmit amerikan. Si aktor kryesor në filmin biografik Kapot, u shpërblye në 2006 me një Oscar. Hoffman ndahet nga jeta në 2 shkurt 2014. 1972 Shtetet e Bashkuara hedhin në hapësirë Landsat 1, satelitin e parë artificial. 1984 Vanessa Williams bëhet Miss Amerika e parë e cila dorëzon kurorën për shkak të fotove të saj nudo, të paraqitura në revistën Penthouse. 1989 lindi në Londër Daniel Radcliffe, aktor britanik. Ai ishte i njohur kryesisht për interpretimin e personazhit të Harry Potter, seria e filmave të prodhuar nga Warner Bros. 2004, 11 vjet pas shkatërrimit, rihapet Stari Mos, ose ura e vjetër, në Mostar. Okej, super. Rikthehemi tani me rrjetet sociale për të parë çfarë ka interesante. Kemi Erionin këtu i cili na informon dhe është bërë gati, ka klikuar, ka shfletuar, ka lexuar.
Dhe? Kam lexuar. Kam lexuar ç'të lexosh, do ju prezantoj të gjitha pasi janë kapur një sër temash gjatë ditës së sotme. Dita e djeshme që korespondonte me votimin historik të reformës në drejtësi në parlament, 3 vjetori i tij, akuzave të shumta kundër akuzave, euforisë deri diku, gjen edhe tema të tjera që prekin sikurse është teatri apo ligji për studentët, marrëveshja e qeverisë kundër studentëve, të tjera këto që do i spikasim e do i sjellim dal nga dal gjatë kësaj kohe televizive. Do e nisim fillimisht me ato që sikurse ju thash përbën lajmin kryesor të ditës së djeshme, 3 vjetori i votimit të reformës në drejtësi, ku jemi sot, jo të gjitha dikasteret janë të hapura, tani më të gjitha ligjet janë të votuara, jo më larg se dje u prezantua edhe Pallati i Drejtësisë që do jetë funksional nisur nga tetori, por çfarë ndodh në 3 vjetor, gjithë secili përpiqet të marrë mbi vete atë lavdet, por njëkohësisht edhe akuzat që e lidhin atë me këtë ngjarje historike për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ilir Meta ka dashur të jetë i pari që reagoi në rrjetet sociale duke thënë krenar që 3 vjet më parë në detyrën e kryetarit të kuvendit këmbgula në miratimin me konsensus të plotë të reformës në drejtësi për të mos lejuar kapjen e sistemit përmes ndryshimeve kushtetuese. Sot thot ai kam një falënderim të veçantë për Komisionin e Venecias për të gjithë ekspertizën e vyre të pakursyer që na dhan atë proces. I lumtur që qëndrova besnik dhe liston një sër emrash për të cilët duhet të falenderoj, por thot ndër të tjera, sot pas 3 vjetësh, secili nga ne mund të bëjë vlerësimet e tij për këtë reformë. Bazat e ndryshimit rrënjësor të sistemit të drejtësisë janë në ligjin themeltar të shtetit dhe të qarta si drita e diellit, por vetëm fal atij konsensusi prej 140 votash, Shqipëria gëzon ende rekomandimin historik për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian për 3 vitesh. Fillimi i negociatave, thot ai, do të jetë më i mundur kur zbatimi i reformës në drejtësi të shkojë në drejtim të forcimit të shtetit ligjor, mbrojtjes së interesit publik dhe garantimit të drejtave demokratike dhe lirive themelore të qytetarëve. Pastaj thot që do të gjeni më poshtë qëndrimin e të gjithë ndërkombëtarëve, por njëkohësisht edhe asaj çfarë ndodhi. Pra, me pak fjalë, statusi i presidentit të Republikës lidhet me faktin që ky ishte një hap historik, një hap i cili gjithashtu është domethënës dhe shimgur themeli i mirë për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe varet se si do ecë. Nuk është kapur në anën politike që të akuzojë dhe të bëjë akuza, nuk ka thënë ndër të tjera sikurse gjatë ditës së djeshme Partia Demokratike ka denoncuar faktin që sot jemi kurrkund lidhur me atë që u votua më 22 korrik të 3 viteve më parë. Dhe Petrit Vasili është njëri prej tyre që ne do ta sjellim tani, i cili ka listuar 10 fakte historike sipas tij, të cilat quhen atentate të rilindjes për sa i takon reformës në drejtësi. Së pari niset me ndryshimet kushtetuese të 21 dhe 22 korrikut, u dhunuan të gjitha, thot ai. KLG dhe KLP e mbushur me njerëz pa integritet, nga falsifikatore, evazore deri në spion të sigurimit. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit të yjet që rrinë vështrojnë thot se si integriteti i reformës rënohet e kapet pa kthim, vetingu me 2 standarde, fakti pamohueshëm nga këtu deri në Strasburg, prokurori i përgjithshëm u kap dhunshëm nga rilindja me 69 vota, kur kushtetuta kërkon minimumi 84, Këshilli i Emërimeve në drejtësi u shkatërrua për ta kthyer në vegël në funksion të kapjes së drejtësisë. Gjykata kushtetuese u azgjësua për të mbrojtur rilindje nga ndëshkimi. Gjykata e lartë gjithashtu është azgjësuar dhe mbi 32.000 çështje janë bllokuar atje. As skandali Unazës së Re, as dosja 339, as dosja 184 dhe as 30 qershori nuk hetohen, por bllokohen me qëllim dhe kërkush nga qeveria nuk del përpara drejtësisë, ndërsa qytetarët e vjedhur po. Më shumë se 63% e shqiptarëve, thot ai, nuk besojnë tek kjo reformë. Pra, kjo është lista e gjatë që Petrit Vasili në emër të opozitës, le të themi, sepse s'kam dashur që t'i sjell të gjithë ata që listojnë gati të njëjtat gjëra si në copy paste, ka listuar pikërisht këto gjërat që janë ajo që përbën edhe faktin, por njëkohësisht dhe provën sipas opozitës, pse kjo reformë sot nuk ka asnjë vlerë dhe nuk është zbatuar kërkund. Do ndryshojmë temë. Gjatë ditës së djeshme, Kolegji Zgjedhor ka hedhur poshtë ankimimet e bindjes demokratike për hapje të kutive në 5 bashki të vendit, duke thënë që kjo gjë nuk ka për të ndodhur dhe ju nuk keni prova konkrete që ka vjedhje apo shumë fishim të votave krahasuar me numrin e votuesve, sikurse listat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përputhen, sikurse tha edhe Kolegji Zgjedhor gjatë ditës së djeshme. Nga ana tjetër, përfaqësuesi i Partisë Socialiste Salaj tha që kjo parti nuk erdhi me prova bindëse që kolegji të mund të hetojë akoma më tepër për sa i takon kësaj gjëje, duke miratuar gjithashtu edhe procesin në këshilltarëve bashkiak për të hapur rrugën kështu edhe kryebashkiakëve që të shkojnë në vendet e tyre, atyre kryebashkiakëve të rinj të dalur nga vota e 30 qershorit. Në lidhje me këtë, Astrid Patozi, Bindjes Demokratike, ka dashur të thotë fjalë kur thotë se Kolegji Zgjedhor rrëzoi ankimimet e bindjes duke japur rrugë mbylljes së kapakut për zgjedhjet e 30 qershorit.
por edhe pse kjo ishte mundësia jone e fundit institucionale, thot ai, për të provuar që procesi ishte i deformuar, asgjë nuk ndryshon në faktin që vota u tjetërsuan nga përfaqësuesit e qeverisë në komisione dhe në tavolinat e numërimit. Duke qenë garues në këto zgjedhje, ne u bëm dëshmitar të manipulimit të vullnetit të zgjedhësve, një sëmundje e rëndë kjo e politikës sonë që vijon prej shumë vitesh. Ndër të tjera ai thotë se kjo solli përpasoi që në terren ne të kishim vetëm vëzhgues të zgjedhjeve, në gjetjet e së cilëve u konstatuan shkelje të rënda në shtim fiktiv të votuesve dhe në ndryshimin e votave në tabelën e rezultateve, sidomos në listat e këshillëve bashkiak. Ndër të tjera thotë se me këto vendime, njeriu që 10 vjet më parë thërriste hap kutit, referuar këtu kryeministrit Rama, ose hap kutit ose largohu për një palë zgjedhje ku kishte qenë i pranishëm me të gjithë armatën socialiste të komisionerëve dhe numëruesve, ka marrë shumë përsipër. Pra, thënë me pak fjalë, Astrid Patoze nuk është as pak i kënaqur nga ky proces, të cilin ai thonte që kutit duhet të hapeshin, kjo për të parë dhe për të treguar në sy të gjithë popullit që zgjedhjet ishin të shkelura, bazuar në faktin që komisionerët e tij nuk u lejuan të hynin në komisionet e votimit, por nga jashtë e vërtetuan këtë gjë, sikurse ju thash edhe pak më parë, pa deklaruar dhe pa sjell asnjë provë në kolegjin zgjedhor. Do të zhvendosemi tek një tjetër çështje që ka prekur zhvillimet e ditës së dieshme në rrjetet sociale. Luciano Boçi ka dashur ta etiketoj me titullin kryeministri që urren studentën, faktin e miratimeve të reja nga të gjithë ministrat dhe kabineti qeveritar, kur thotë se pas rritjes së mesatares që detyron të rinjt shqiptar të drejtojnë eksodit akademik drejt vendeve të rajonit e drejt Evropës, vjen një tjetër goditje fatale për ëndrat e tyre nga Rama. Tarifat e bachelorit, thot ai, të cilat miratohen nga qeveria, nuk kanë konsideruar kërkesat e tyre protestuese. Ato sërish janë të plota dhe penalizuese për familjet e studentëve. Përgjysmimi ishte një dhelprim momentale e monumentale për të zbutur zemërimin që mori përpara qeverin Rama. Pakti për universitetin ishte thjesht një pakt për mashtrimin e radhës. Edhe karta e studentit, thot Boçi, ishte një mashtrim, edhe tarifat, edhe kushtet e konvikteve e gjithçka. Rama nuk mund quhet kryeministër më për mira arsye, për mira grabitje, duke mbyllur statusin e tij me fjalët e vetmja zgjidhje është protesta, por tani jo vetëm e studentëve, por edhe e pedagogëve dhe mbështetësve dhe familjarëve të këtyre studentëve që preken pikërisht nga tarifat që nuk u përgjysmuan sikurse ishte pakti me universitetin. Por një tjetër pakt që duhet të ishte bërë sipas opozitës është edhe teatri. Tani më ne e dim që u bën kohë që artistët vazhdojnë protestën e tyre në ambientet e teatrit kombëtar të vjetrit për mos prishjen, dhe akuza e radhës vjen nga krye opozitari Lulzim Basha, i cili thotë se projekti i teatrit kombëtar është projekt kriminal grabitqar. Ai ka vetëm një qëllim, grabitjen nga Rama të 10 miliona eurove. Njësoj si projekti i stadiumit, ku Edi Rama është pronari i vërtet i gjysmës së tij, njësoj si projekti Unazës së Re, ku do të vjedh miliona euro, një ajdut psiqik, thot Basha, që nuk ngopet pa vjedhur të gjithë Shqipërinë. Dua t'i them troç, çdo arkitekti të huaj e vendas, çdo funksionari, çdo drejtuesi nga më i parëndësishmit tek Edi Rama, se do të përgjigjen para drejtësisë për këtë korrupsion masiv dhe krimin që po i bëjmë pasurive dhe parave publike. Dakor. Jo, shumë interesant. Për vërtetën nuk e di, po këta politikanët mezi po pres me thënë pak fjalë të marrë pushimet. Absolutisht. Sepse duket shpeshherë sikur gjejmë të njëjtat gjëra, të thuhen të njëjtat gjërat, përsëriten të njëjtat statuse, por me sa duket për muaj me radhë. Kjo është situata. Faleminderit, Erion. Gjithsesi. Okej. Dakor, mirë, eci më tej, shkëputemi për shumë pak dhe më pas do të jemi me zotin Aldo Bumçi për të mësuar se çfarë po ndodh tani më në kampin e Partisë Demokratike, cilat janë të fundit që vinë atje dhe si parashikohet kjo verë për ta. Pas pak këtu në emision. Kthehemi dhe këtu në Dita Jonë tani për të folur pak për politikën me zotin Aldo Bumçi, ai është ish deputet i Partisë Demokratike. Kemi këtu me ne. E falenderojmë. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Dhe për të marrë një informacion, sepse vin lajme nga Partia Demokratike, i fundit ishte dhe plotësimi i atij formulari të vetingut të brendshëm apo jo që po bëhet në parti. Ku synoni? Çfarë synoni të arrini me këtë iniciativë, me këtë nisëm të re që po merrni? Integriteti i figurave, njerëzit që kjo parti do i ketë përfaqësuesit e saj, do i nxjerrë para publikut, qytetarëve, duhet të gëzojnë integritetin si njerëz me vlera në komunitet për deputet apo kryetar bashkie apo çdo pozicion tjetër të lartë drejtues. Që ky është qëllimi, po.
Për shkak kjo mori më shumë, mendoj, vlera është në momentin që flasim. Vitet e fundit përjetuam një shkarje të rëndë në demokracinë shqiptare, ku njerëz cilët absolutisht kanë drejt vazhdojnë jetën e tyre, një njeri që ka kryer një dënim, nuk ka pse të njolloset për gjithë jetën, por nuk ishte problemi te ajo që kishin bërë në të kaluarën, ishte problemi për çfarë po merreshin dhe për çfarë po përdoreshin në atë moment. Dhe për masat që mori ky problem, përdorimi politik, pra thash, ato kanë jetën e tyre private, familjet e tyre, por përdorimi politik, për ato çfarë ato kërkoheshin të bënin në atë moment, angazhimi i burimeve të botës së nëndeshme dhe gjithçka tjetër, solli një rënje të madhe të fortë të demokracisë shqiptare. Pra formalisht është institucioni, por pastaj institucion vepron në mënyra të tjera. Në këtë moment Partia Demokratike vendosi që të kishte kriteret saj, përveç atyre ligjore që vlen për gjithë, brenda forcës politike, për të qenë sa më përfaqësuese në vlerat e një formular i plot apo dhe me shumë me sa po shikojmë në ekran. Formulari duhet i plot, po ka një afat kohor, po themi se kur do të zhvillohet ky si proces, apo do të kjo diçka që është edhe në vazhdimsi, për shembull, nëse unë i bashkohem PD-s, po themi 6 muaj më vonë, ju mund ta plotësoni tani, po themi dikush që vjen më vonë në partinë tuaj, do ta ketë pra do të jetë standard. Për gjithë ata që pretendojnë ngarojnë për pozicione të larta në parti, brenda partisë, kandidat për deputet, kryetar bashkie, pozicione të tjera të larta politike që ka ekzekutivi. Pra për gjithë këtë nivel njerëzish, ne kemi bashkëpunuar ngushtësisht me Partinë Konservatore Britanike, kanë ardhur 2 herë në Shqipëri krye vlerësuesi e tyre për kandidatët për deputet apo kryetar bashkie për Partinë Konservatore, procesi vlerësimit dhe pastaj përzgjedhja si bëhet dhe pjesë e këtij procesi është edhe ky edhe elementi. Pra është pjesë e këtij procesi, pra është edhe po themi pjesë e këshillimit britanik që po i vjen Partisë Demokratike. Po nisi përpara, siç thash, nisi me problematikën që e 2013. Por bashkëpunim me ta ne kemi konsoliduar një proces ku përzgjedhja kandidaturët duhet bëhet si pjesë e vlerësimit të vlerave intelektuale, qytetare, kështu me radhë, vlerave të qendrës djathtë, si partia qendrës djathtë që jemi, dhe më pas votimin nga antarësia. Pra janë këto 2 procese që do përzgjedhin kandidaturat, ose duhet i përzgjedhin në proceset e ardhshme. Aktualisht në këtë moment, si e gjen kjo verë Partinë Demokratike? Ju jeni jashtë parlamentit, jeni jashtë pushtetit vendor, a jeni penduar ndonjëherë që keni marrë atë veprim drastik? Në fundit, si do përfaqësoheni ju, ose si do të përfaqësoni ata që ju besojnë? Kjo verë e gjen Partinë Demokratike të gjallë, në këmbë dhe më frymëzuese se ndonjëherë në këto 6 vite. Dhe jo vetëm 6 vite, mund thuash edhe pak më shumë. Se kur vjen fundi një mandati qeverisës mundet nuk jaj shumë frymëzues. Pra, po e sigurt në këto 6 vite në opozitë, ky është momenti më frymëzues i Partisë Demokratike. Ku kjo është e gjallë, treguesit janë aty, janë të dukshëm, është rikthyer i gjithë elektorati i djathtë, i cili në 2017 për arsye të ndryshme e braktisi këtë forcë politike, në ram ndjeshëm me rreth 200.000 vota, është një rënje konsiderueshme. Dhe sipas sondazheve të shumta, tashmë kjo është tërësisht e rikuperuar. Çfarë ka ndryshuar nga 2017 deri tani që për ta rikuperuar këtë rënje? Ka ndryshuar disa gjëra, mendoj që qytetarët kishin nevojë për akte të forta për të fituar besimin që u humbi në 2017. Nuk mund të them që gjithçka ishte përgjegjësia e zotit Basha, por çadra ishte një vendim i drejtë, nuk kishte zgjedhje në një parcel të madhe droge, ashtu ishte Shqipëria, e mbushur me kanabis. Po. Por mënyra se si u mbyll dhe u zhvillua fushata krijoi një thyrje, mungesë besimi. Dhe u deshko, mendoj që 2017 mbas zgjedhjeve ka qenë momenti më i ulët mendoj bashkë me mundet mas në të shatës pa ishe një krizë akute, që nuk ishe një krizë e tillë. Por një ka momentet më të vështira të Partisë Demokratike dhe Demokratëve ka qenë 2017, mbas zgjedhjeve. Nga ai moment e deri sot, e gjithë betejë që zhvilloi Partia Demokratike, denoncimet publike, protestat dhe më pas aktet e forta. Të thënë që ca ju e bën të gatshme, ca gjëra ishin zullume, po themi. E vërtet.
Shiko, politika është enë komunikuese. Është enë komunikuese. Si edhe një qeveri që ka dështuar, është konsumuar dhe kjo ndihmon dhe kush do të donte që ta shfrytëzonte atë, nuk ka ndaluar vetëm aty te konsumi i qeverisë, aktet e forta të Partisë Demokratike, djegja e mandateve, protestat e fuqishme. Shiko, para se të nisin protestat, duke sikur Rama ishte zoti i këtij vendi. Lëvizje studentore, pati një energji të mrekullueshme. U zhduk. Ky njeri është përbëj. Duke sikur nuk ka gjë që e cënon. Është zoti i këtij vendi, gjithçka ishte në pasivitet, nuk ishte energji. Me nisjen e protestave, njerëzit thonin do zgjasin një muaj, dy, do shuan, do lodhen demokratët. 5 muaj, protestat nuk erdhën duke rënë, erdhën duke u rritur. Pra, sot PD-ja është një forcë që frymëzon njerëzit, ka një program ekonomik, politik dhe ekonomik për dalë nga kriza, dhe është vetëm shpresë, nuk është gjithçka perfekte, nuk mund të jetë. Në botën reale asgjë nuk është ideale. Nëse do të përballeshit nesër me Ramën, po themi në zgjedhje, mendoni do ta mundnit? Rama në zgjedhje është shumë i lehtë, Rama si kryeministër, thjesht si kryeministër, është shumë i lehtë për të mundur. Rama nuk ka bilanc. Ka shkatruar ekonominë e vendit. Sot ekonomia është në një krizë të rëndë, jo se them mund që jam në opozitë, por realisht ekonomia është në një nga ditët e saj më të këqija. Ka mungesë shpresë, nuk investon më njëri në këtë vend. Jo të huajt. Sa thon, ndoshta kritik tuaj, po thonë që e ka fajin protesta e vazhdueshme e opozitës që ka dëmtuar edhe. Po protesta atëherë, një përgjigje të shpejtë, jo serioze dhe më pas përgjigjen serioze. Rama thotë to janë protesta që pasurojnë ofertën turistike, janë 100 metra rreza zhvillohen. Dhe vinë turistët marrin pjesë, pra po tjetë që këto protesta turistike me 100 metra rreze të pasën shkatruar ekonominë, kjo është pjesa përgjigja e shpejtë. Përgjigja serioze është kjo, një ekonomi nuk rënohet nga 5 muaj protesta, nuk ndodh asgjë më proceset e... Për shembull, t'ju marr një dhënë. Kemi mungesë 6 vjeçare investimesh të huaja në ekonominë shqiptare, nuk ka investime të huaja. Këto investime që mbajten në ekonominë shqiptare janë të kohës së qeverisë Partisë Demokratike. Ishte tapi. Pem që i mbollëm ne dhe frutat po i ha ekonomia shqiptare Edi Rama, nëse them kështu, në thjesht. Frutat politik po. Çfarë mbolli Edi Rama tjetër? Tapi është rreth 1 miliard, pak më shumë se 1 miliard. Investimet në hidrocentrale 2.5 miliard euro, 3.5 miliard. Ke 2-3 fabrikat mëdha titani, rreth 250 miliardë çementos në Thuman, Fushkruj. Ke Kuraçemin në Lezhë, Higea, Spitali Amerikan, Salus, të gjitha erdhën kohën e qeverisë së Partisë Demokratike. Pra përmend gjërat mëdha. Ke pas call center, fason e kështu me radhë, pra përmend gjërat mëdha. Gati 4 miliard euro investime. 4 miliard euro. Të huaja, pra, lekë që hynden në ekonominë shqiptare. Që erdhën në ekonominë shqiptare dhe kanë vazhduar Tapi dhe Devolli, 2 më të mëdha të mbarojnë këtë vit. 800 milion euro dhe 1 miliard euro. Çfarë solli në 6 vite ekonomi? Ky kryeminist. Ata mund të thonë formalizimin, e patëm Benameta në financa, gjërat u ndreqën. Formalizimi është që nëse ne të tre pim kafe dhe unë s'po e paguaj atë faturën, paguajnë faturën, por nuk dyshon 3 kafe janë prapë. Çfarë solli shtesi në ekonominë shqiptare? Asgjë. Pra plisnim në investimet. Po, investimet janë shumë të rëndësishme. Pse nuk ka investime? Pse sot shqiptarët janë me barën fiskale më të lartë në rajonin e Ballkanit. Nuk ka. Serbia është pak më poshtë se ne. Maqedonia më e lira në rajon. Energjia elektrike është më e shtrenjtë se disa vende të Bashkimit Evropian. Kurse nafta, që do psojë edhe një rritje prapë, nafta është një nga 10 parat në botë si fuqi blerëse dhe brenda 30 që s'par si vlerë absolute. Nafta ndikon çdo proces prodhimit, bujqësi, transport, industri dhe pra ne kemi sot një ekonomi të rënuar, ka varfëri, largimi masiv. Problemi më i madh i ekonomisë shqiptare është korrupsioni, i cili e ngadalson këtë në të gjithë proceset e tjera. Çfarë do të ofroni ju si Parti Demokratike? Se kjo nuk është një që e shpiku Edi Rama, por ka 30 vjet që korrupsioni është ngulitur si fenomen tek shqiptarët. Imagjinojnë që ata që do të vinë, do duan ta ngjyen nga një gishtin, tregulojnë diçka për fëmijët e tyre. Kjo është kthyer në një psiqik shumë të rrezikshme këtu tek ne. Si e kundërshtojmë? Atëherë, korrupsioni është kthyer në një përgjigje të lehtë që varfëron çdo debat publik në Shqipëri dhe nuk thot asgjë në fund ditës. Jo se nuk ka korrupsion, por
ta marrim me shumë për konkret. Ne kemi dhënë 200 dhe sa koncesionit do centrali, që erdhën 2.5 miliard euro investimet huaja, 2.5 miliard. Gati 27%, gati gjysma e energjisë është përduar vjetë në Shqipëri, ka ardhur nga privatët. Sa lek ka dhënë shteti në ndërtimin e këtyre do centraleve? 0 lek. 0 lek. Është siç funksionon pra një koncesion. Koncesion klasik, jo si këto të Edi Ramës që jep lek të buxhetit. Do shfryzohen hedhin lek të tyre, punsojnë njerëz, ne nuk e blejmë jashtë energji, po e blejmë këtu. Mbas 30 vitesh, 25-30 vitesh kur mbaron kontrata koncesionare, bëhet pasuri e gjithë shqiptarëve. Pra shikoni të mirën që ka ardhur nga koncesioni. A mundet të ketë ndodhur që në këto 240 leje koncesionare mund të ketë pasur korrupsion? Edhe mund të ketë pasur korrupsion, nuk e vej dot dorën zjarr, nuk e di. Mund ta vë dorën zjarr që ka patur me të vërtetën. Po bëjmë një bisedë të vërtetë. A mund të ketë pasur që diku në një leje dikush mund të ketë marrë? Mundet po, mundet jo. O lejen e mjedisit, o lejen koncesionare, apo ndërhyrje tjera që të pengojnë gjatë ndërtimit, dikush mund të ketë dhënë diçka. Krahasoni të mirën që i ka ardhur ekonomisë shqiptare. 2.5 miliard euro, 10 mirë të punësuar, gjysma e energjisë prodhohet tu dhe mbas 30 vitesh, gjithë kjo pasuri kthehet pasuria jona. E administron shteti apo ja kthen privatit prap me koncesion. Pra, në këtë rast, ti nuk mund të shkosh dhe të vrasësh të mirën e madhe, pse gjen që në disa koncesione mund të ketë pas korrupsion, mund të ketë pas dëmtim ambienti, pra kjo është një e mirë e madhe. Vim të rrugët. Shqipëria u ndërtua kryesisht gjatë kohës Partisë Demokratike, rrugët kryesore, rrugët e mëdha, jo vetëm rrugët e mëdha, projekte rrugëve rurale. I kemi parë dhe cilësinë e rrugëve për të qenë. Po rrugët duhen mirëmbajtur. Rrugët duhet mirëmbajtur si shtëpia. Ju e lyeni shtëpinë? Në rregull, por që unë besoj që e lyeni. Se po nuk e lyet do filloj lagështira, do filloj të bjerë. Pra, dhe rrugët duhen mirëmbajtur. Rrugët e mëdha kombëtare, projekti rrugëve rurale, që ne nuk e dim, për shembull rruga e Shëngjejgjit, nuk e di njëri që është ndërtuar, o ata që jetojnë në Shëngjejgj, o po shkove për 2-3 restorante që janë atje. Rruga e Shëngjejgjit është ndërtuar në kohën, po do të shkëshu me qindra kilometra në zonat rurale të Shqipërisë. Këto projekte mund të ketë pasur korrupsion në kura ka pasur edhe asfalt elektoral quaj që mbante një muaj, ju e mbani. Jo, e ke raport të Bashkimit Evropian. Gjatë qeverisë Eston janë ndërtuar më shumë rrugë në Shqipëri se në gjithë vendet e rajonit. Patjetër, ju prapë mundet në zgjedhje, do të thotë një kohë që ju duhet të largohesh nga problemi, ajo vjen. Pra çfarë duhet të sjell? Jo çfarë duhet të sjell me këtë argument? Ti mund të kesh korrupsion në një mundet po, mundet jo. Shumë keq nëse është dënohet. Por zhvillimi i vendit nuk pengohet. Pra ne nuk e masim dot korrupsionin. Ne masim të mirat. A mundet të shikojmë të mirat? Që ne ulëm taksat dhe rritëm buxhetin. Pra ju po thonë në argumenti që ju e keni ekonomizuar më mirë Shqipërinë se sa Edi Rama. Me dy fjalë. Nëse kemi fletorin e punëve të këqija, mëkateve të qeverisë, kemi edhe një fletor punëve të mira. Si i masim? Ne ulëm taksat. Është e vërtetë që ne kishim 10%. Po si bie pastaj që ricellim botën dhe rulin dhe ata që ishin ato? Po do të them ju keni ata janë të gjithë burrat nderuar. Natyrisht. Janë të nderuar. Po do të them ju keni një skuadër dhe do shikoni nga ardhmja për këtë po pyes. Do vi aty. Ne ulëm taksat. Ne ndërtuam rrugë në Shqipëri. Kemi dyfishuar rrogat e 40.000 arsimtarëve. Kemi më shumë se dyfishuar rrogat e 18.000 mjek dhe infermierëve, dhe kjo është çdo muaj, jo si një rrugë që bëhet një herë, çdo muaj. Kemi gati trefishuar pensionet në fshat. Pra, ku i gjeti këto të ardhura duke ulur taksat qeverisja PD-s dhe duke bërë gjithë të punë? Edi Rama ka rritur ndjeshëm taksat. Na ka marrë nga xhepin e gjithëve, bizneseve dhe neve, si qytetar, mbi $500 milion çdo vit nga taksat e rritura. Ku i çoj? Më thoni ku janë projektet e mëdha po t'i krahasoj me ne? Po rritjen e pagave dhe pensioneve. Pra, këtu nuk kemi jo vetëm korrupsion, ne masim korrupsionin. Taksat janë rritur, nuk ka produkt. Ne i ulëm taksat, ka produkt. Konkluzjoni, korrupsioni ka qenë shumë më pak në kohën tonë. Investimet huaja kishe ky nuk ka, ky e ka mbyllur ekonominë dhe të vim te ekipi me shumë vend. Sepse ju po tingëlloni si në prag të një fushate elektorale. Absolutisht. Kështu që ne jemi të gatshëm të dëgjojmë, por natyrisht do bëjmë edhe pyetje pastaj mbi ekipi pra, te ekipi që do absolutisht Gens Rurimi që se përmendë Ridvan Bodë dhe të tjerë, njerëz që kanë menaxhuar fusha të vështira dhe i kanë Shqipëria numëroni meritat e tyre prandaj. Meritat e tyre dhe të gjithë qeverisë, patjetër. Mandati i dytë përkoi me krizën ekonomike botërore. Shqipëria nuk ra në recesion.
T'u përmend disa emra në fushën ekonomisë, ekipi ekonomik dhe juridik e Partisë Demokratike ka qenë më i miri që ka pas ndonjëherë Shqipëria, nuk krahasohet me PS-n. Jo se s'ka pas dhe ato njerëz, por t'u përmend disa emra. Flor Mima. Flor Mima është një nga njerëzit që edhe të majtët dhe ekspertët që janë jashtë sipërmarrës e vlerësojnë si një nga njerëzit pro tregut, me frymë liberale. Ka ngritur sistemin tatimor në Shqipëri, në Kosovë. Pra është një ekspert i vërtet, ka punuar dhe Flor Mima, Selami Xhepa, antari i Këshillit tonë kombëtar, Jorita Tabaku, Dorian Teliti. Po përmend disa ka dhe tjerë në ekipin, po përmend ekipin e ngushtë. Do hape dot PD-ja, kam përshtypjen për më shumë njerëz, për më shumë. Absolutisht. Si PD-ja që ju ndroni që të shkojnë në zgjedhje, si Aldo, jo si imagjinon këtë PD-n që përmenda 4-5 ekonomistë, ka dhe tjerë. Ju përmenda 4-5. Ju përmend disa juristë. Ken Keled Alibejn, Oer Blykbashin, Çrim Gjatën, Zoti Bumçe, po. Ivi Kason, Gazmend Bardhin, emrat janë Fred dhe Rushen. Problemi është Jo, emrat nuk janë andej. Po ja, tani, po të vinë ata do thonë kemi dhe ne jurist, kemi Anastas Angjeli, këto janë dy emra që do përmendet majtën dhe nuk kanë. Po zotin Bode edhe ju e kishit, po e pam se si. E drejtoj shumë mirë. Po pra në rregull, po kush zoti Bode sot? Sa kjo qeveri. Po pra ka një, shiko. Kush cikli patjetër unë erdha një moment politik. I zura vendin dikujt 2005-ën, unë do doja të isha gjithë jetën mund të zëjmë aty, do vi dikush tjetër. A ka vend, a ka kontribute për të zoti Bote pa fund? A do doja të isha sot PD? Po. Por ne nuk mund të kontrollojmë çdo proces, ne duhet marrim, të shohim atë që është fryma e përgjithshme. Patjetër, unë do doja dhe dera është e hapur. Por PD-ja ka një ekip ekonomistësh që i përmenda, juristësh që bëjnë mbi 10 persona që janë të njohur në publikun shqiptar, brenda komuniteteve të tyre, si ekonomist apo si jurist dhe shumë e shumë tjerë. Kur i doni zgjedhjet, zoti? Jo, ne nuk kemi problem me kohën. Patjetër parakoshme, Shqipëria është në një krizë. Dhe respektoni 13 tetori? 13 tetori besoj që nuk arrijë dot edhe me zgjedhje, edhe sikur mos ishim krizë, me zgjedhje normale, afatet janë ndjekur. Pra nuk do ta respektoni thirrjen e presidentit. Ne respektojmë thirrjen e presidentit, ai është një dekret që ka fuqinë me ligjit. Por për të shkuar në zgjedhje ti duhet përgatitesh. Nuk është praktike, data nuk është praktike, është jo, data është ligjore. Presidenti vetë tha jam i gatshëm ta shikoj edhe një herë, po. Ta negocoj. Problemi është kushtet për zgjedhje. Ky është problemi. Edi Rama se kemi prirën për ta bërë si kështu ka qenë për herë Shqipëria. Nuk ka qenë kështu për herë. Nga viti 2002, me ritje socialistëve atëherë, nga viti 2002 Shqipëria hyri në një konsolidim demokratik. 2003-2005 Fatos Nano mbajti zgjedhje relativisht lira të ndeshme, pati rotacion. U fituan bashkitë nda nga opozita. 2005 fituam zgjedhjet me 73 deputet. Gjatë viteve që ishim në qeveri, u lejua rotacioni, janë fitu bashki me mandatet me numër fare të ngushtë votash. Zgjedhjet 2009 e s'bën dot shumicën. Pa LSI-n nuk bënin dot shumicën. Pra, 2013 rotacion pushteti. Edi Rama erdhi dhe me një skemë që nuk e ka ndërtuar kush, jo se nuk ka pas krim mundet në politikën shqiptare, që mbështet një kandidat këtu dhe një atje. Si skemë kombëtare, të futet krimi, ato që merr me trafik ndërkombëtar droge, policia, si çdolin në hetimet e Durrësit dhe Diprës, kjo ka ndodhur tani për fatin e keq. Ne duhet t'i japim një zgjedhje kësaj. Po si shkatërrohet kjo skemë për të hyrë në zgjedhje pa të? Mjafton dorëheqja e Edi Ramës, edhe kjo duket sikur po hoqja ai dorë, po skema mbetet. Shembulli është Gruevski Maqedoni. Nuk kërkojmë asgjë më shumë se sa ndodhi me Gruevski Maqedoni. Unë ende mbetem bindjes që me frymë mund të mundet edhe kjo qeveri dhe çdo qeveri. Dakor, po pse? Po kjo është bindja ime. Atëherë. Patjetër. Që ka një pakënaqësi të madhe dhe ti me këtë bindje po pasyron pakënaqësinë që është ndaj kësaj qeverie, ndaj Edi Ramës. Nga kjo pakënaqësi te vota hyn këto mekanizmat. Dhe vetëm një fakt. Këto mekanizma veprojnë në një popull shumë të varfër. Sipas të gjitha dhënave të fundit të Bankës Botërore të sondazheve të Eurobarometrit, 30% e popullsisë ka vështirësi për ushqimin dhe veshmbathjen. 30%. Kur është kjo varfëri e madhe, mendoni që milionat e drogës plus me kërcënimin, a e ndikojnë? Pra jam dakord me ju, bindja juaj është e vërtetë, ka një pakënaqësi shumë të madhe. Dhe normalisht ky njeri me zgjedhje, ti bëj zgjedhje të paktën si bëri Fatos Nano në 2005. Nëse ju doni ta mundin 90 me 10, dakord, po nëse unë ta mundim edhe të vazhdojmë. Pra duhet ka përzyrë ta përshime ky kompleks. Nuk ndodha, sepse nuk është se do zhduket. Qartë. Por që të
Nuk do kemi zgjedhje të përkryer, por relativisht lira, siç e bëri Fatosano në 2005. E kuptoj. Mirë, kjo është gjithkohë që kemi. Shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit. Zoti Aldo Bumçi, ish deputet I Partisë Demokratike, ende angazhuar pranë në këtë aksion politik që vijon për opozitën. Kjo ishte e gjithë koha jon për sot, duhet të lëm radhën kolegët të tjerë. Po, dhe të Valishani dhe Ditari, ne takojmë nesër në orën 7. Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Salaj. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.